të hënë të mbarë, një fillim jave të mbarë. Jemi sërish në transmetimet tona të drejtë për drejta të kësaj dite të diel, më falin, të kësaj dite të hënë, datës 10 mars. Neve kemi nisur një javë të re. Tashmë do të jemi së bashku në këtë transmetim drejt për drejtë deri në shtunën, e cila në fakt do të sjell, besoj, mjaft informacione, mjaft ndodhje ngjarje të cilat do t'i përsjellim çdo mëngjes dhe në këtë orë të parë informative nga ora 6 deri në orën 7. Si fillim, si gjithmonë, do t'ju prezantojmë disa nga informacionet më të rëndësishme që vijnë nga dita e djeshme. Në fakt, një tragjedi ka përfshirë një familje shqiptare në Itali. Tre vajza, 4, 11 dhe 14 vjeç, janë vrarë me thikë nga nëna e tyre, e cila më pas ka tentuar të vrasë veten. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në Lecco të Italisë, ndërsa autoria është 37 vjeçaria Edlia Dobrushi. Sipas medjave italiane, pas marrjes në pyetje të 37 vjeçares, ka pranuar se i ka vrarë ajo të treja vajzat. "Nuk doja që vajzat e mia të bënin një jetë të mjerueshme", ka thënë 37 vjeçare, duke shtuar se familja kishte vështirësi të mëdha ekonomike. Alarmin e ka dhënë fshinjët, të cilët kanë njoftuar më një herë policinë, e cila e ka gjetur gruan të plagosur, ndërsa tre vajzat e saj të pajeta. Sipas medjave italiane, baba i vajzave Bashkim Dobrushi prekohsh nuk jetonte me familjen pasi ishte divorcuar me 37 vjeçaren pasi ajo kishte rënë në depresion. Ndërkohë, policia ka vijuar hetimet për zbardhjen e plotë ngjarjes tragjike të ndodhur në familjen shqiptare, e cila prej vitesh jetonte në Itali. Nga Italia në fakt shkohet drejt shumë situatave të tjera ku janë marrë në fakt dhe intervista nga prindrit dhe familjarët e kësaj ndodhje familjarët në Shqipëri, por gjithsesi është vendi pra ku do të pritet që policia italiane të nxjerrë të gjithë situatën, të gjithë sqarimet e duhura për sa i përket kësaj tragjedie të ndodhur ditën e djeshme. Ndërkohë, është gjendur i vdekur po ashtu bosi i drogës Shpendi Basha, i cili u qellua me 3 plumba në trup, është ekzekutuar me 3 plumba, një prej kultivuesve më të mëdhej të drogës në Lazarat. Ngjarja e rëndë është regjistruar pas ditën e ditës së djeshme në vendin e njohur si Ktesa e Kërcullës, ku 25 vjeçari është gjetur i pajet në anë të rrugës nga një bari i zonës. Ky i fundit ka lajmëruar edhe forcat e policisë, të cilat kanë mbërritur menjëherë në vend ngjarje. Trupi i viktimës është transportuar drejt morgut të spitalit rajonal, ku është nështruar ekspertizës mjekologjore, sipas të cilës 25 vjeçari është qelluar me 3 plumba pistolete, një në dorë, një paskoke dhe një mbi veshkë, të cilat i kanë shkaktuar dhe vdekjen e menjëhershme. Sipas të dhënave të policisë, mendohet se pista kryesore e kësaj ngjarje është prishja e pazareve të biznesit të lëndëve narkotike, ndërsa vijon puna nga Blut për identifikimin të kapin autorëve të vrasjes së 25 vjeçarit. Të shikojmë disa informacione të tjera, të cilat vijnë pra pikërisht nga dita e djeshme. Do të flasim mbi ekonominë, do të prekim disa informacione të tjera për vështirësitë e krimit, do të shikojmë pra pikërisht të cilat janë informacione më të rëndësishme që na vijnë nga dita e djeshme. Gjithsesi, do të ndalim në këto momente tek fshija fiskale, në fakt, cila ka arritur deri në 50% të produktit të brendshëm. Konfindustria ka dhënë alarmin pasojat e paketës fiskale. Konfindustria ka shprehur shqetësimin për shkallën tepër të lartë të fshehjes fiskale prej pothuaj 50% që mbizotëron në ekonominë shqiptare dhe që rrezikon të shtohet me hyrjen në fuqi të paketës fiskale 2014. Në sondazhin e kryer nga Qendra e Studimeve të Konfindustrisë në muajin janar shkurt 2014, mbi 70% e bizneseve të mall dhe të mesëm u shprehën se paketa fiskale në fuqi krijon kushtet për rritjen e mëtejshme të fshehjes fiskale. Sipas Konfindustrisë, përfundimi i mësipër vjen nga rritja e vështirësive në lëshin në shqimin e faturave pa dhe me TVSH nga biznesi vogël si pasojë çarjes së sistemit fiskal nëpërmjet ndryshimit prej dy herë të tatimit fitimit. Përkrahësisht për kategoritë 9 dhe mbi 8 milion lekë qarkullim vjetor. Problematika e mërsipërme e paketës fiskale 2014 në vënë vështirësitë dukshme dhe performancën dhe rezultatet e institucioneve fiskale. Konfindustria ka nënvizuar se shkalla e lartë e fshehjes fiskale godet ashpër për bizneset e lishme, ndërmjet konkurrencës së pandershme dhe rrit dukshëm vështirësitë të tërheqjes së investimeve të huaja në vend. Trusnia në rritje e fshehjes fiskale të grumbulluar kalon në drejtim nga poshtë lartë të kategorive të bizneset dhe përfshin dhe ekonominë kombëtare. Ndërkohë do të shkojmë tek misioni
OSBE-s në Krime, Shqipëria kontribuon me 2 vëzhgues. Qeveria shqiptare ka vendosur të kontribuojë me 2 vëzhgues në misionin e OSBE-s në Krime, lajmi bëhet i ditur në faqen zyrtare të kryeministrisë, ku theksohet se dërgimi i vëzhguesve në Krime bëhet pas kërkesës së Ukrainës. Me kërkesët të Ukrainës dhe në zbatim të kapitullit të tretë të dokumentit të Vienës, mbi mbasat e ndërtimit të besimit dhe sigurisë të vitit 2011, ky mision përbëhet nga më shumë se 25 vende anëtare të OSBE-s, ku përfshihet SBA, vendet evropiane si dhe përfaqësues të qendrës për parandalimin e konflikteve të OSBE-s. Ky mision vëzhgimi bazohet në një nga mekanizmat më të rëndësishëm të OSBE-s për ndërtimin e mirëbesimit dhe përfshin inspektime dhe misione vëzhguese në territorin e një vendi anëtar të organizatës që ka forcat armatosura, thuhet në njoftimin e kryeministrisë. Kështu janë disa nga informacionet të cilat vinë nga dita e djeshme, të vazhdojmë të shikojmë dhe disa të tjera. Përveç se tash kronikës që fillim ka qenë një problem, sepse pothuajse të gjitha lajmet e ditës së djeshme janë të tilla, ku është vrarë edhe një pronari një lokali për shkak të muzikës së lartë, por dje është folur në fakt edhe për sa i përket çështjes së xhamisë namazgjas. Mbështetje për xhaminë namazgjas, Velia ka takuar kreun e ri të komunitetit musliman shqiptar. Ministri i Mëngjesit Social i ka premtuar kreut të ri të komunitetit musliman ditën e djeshme, Skënder Bruçaj, për zgjidhjen e problemeve që t'i hapin rrugë ndërtimit të xhamisë së namazgjas. Pas takimit me kreun e ri të komunitetit musliman, ministri Velia ka theksuar se qeveria shqiptare është në fazë negociatash me pronarët e tokës. Jam i përgjegjshëm që disa çështje duhet të zgjidhim shumë shpejt dhe njëra prej tyre është ajo e xhamisë së namazgjas. Një nevojë e jashtëzakonshme komunitetit për të pasur një hapësirë të shprehjes së besimit. Qeveria e shqiptare është një fazë negociatash me pronarët dhe me ata që kanë një pjesë të pretendimeve për tokën. Ne jemi të përkushtuar që të zgjidhim këtë çështje shumë shpejt dhe të fillojmë një herë ndërtimin e xhamisë. Jam i bindur që kjo është e rëndësishme edhe për leadershipin e ri të komunitetit, ka thënë Veliaj. Ndërsa kreu i ri i komunitetit musliman Skënder Bruçaj ka falendëruar ministrin për mbështetjen për realizimin e projektit namazgjas, sipas tij është ëndra e të gjithë muslimanëve. Gjithashtu Bruçaj mohoi të ketë probleme me të ardhurat për ndërtimin e xhamisë së madhe të Tiranës, me zgjidhjen disa probleme të vogla. Dhe mbështetjen e qeverisë besoj se jemi më afër se kur drejt realizimit të këtij projekti të madh, ka thënë ai. Ora është 6:08 minuta, neve do të ndalemi vetëm për disa çaste sepse më pas do të sjellim edhe titujt e parë të gazetave këtë mëngjes të sotëm, të një pjesë më të mirë të gazetave të cilat janë në tregun tonë. Gjithsesi pas siglës do të shkojmë në leximin e tyre. Do të shkojmë në leximin e shtypit të ditës këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Express, ku do të sjellim titujt kryesor të gazetave të cilat çarkullojnë në vendin tonë. Aktualitet, tragjedi shqiptare në Itali, nëna vret tre vajzat e mitura, faqe 7, është titulli kryesor i gazetës Tema. Nga Artian gjata vdekja e politikanëve shqiptar, një ritual i neveritshëm në faqen 8. Antena brenda familjes ku natën e hall me demaskimin e takimit me fylen. Arrestohet për llogari të drejtësisë italiane Benqimia në faqen 10 dhe në faqen 19. Më në brëndësi, sherri për volumin e muzikës vritet pronari i lokalit. Velia i shumë shpejt zgjidhje për ndërtimin e xhamisë. Ndryshimet në kodin penal, jashtë do të bëhet arrestimi i deputetëve e përgjimet. Skënderbeu që vret në faqen 8, mjaft më me debatin e të fortit në faqen 9, për pak vende pune më shumë në faqen 11. Ishin titull kryesor të gazetës Tema. Do të shkojmë në gazetën Dita, e cila sjell si kryeartikull nga Bedri Islami, brenda shtetit paralel të Berishës. Një zbërtim i detajuar i rinismës së shërbimit sekret për të vënë nën kontroll drejtuesit e policisë. Pse urdhri i fundit i shish implikon edhe presidentin e Republikës? Si e krahason një nga themeluesit e UÇK-s skandalin me shish me një histori financimesh të forcave të armatosura të Bukoshit në Kosovë? Pse qeverit e majta në emër të tolerancës politike i kanë hapur gjithmonë rrugën aktivitetit kriminal të Berishës? Çfarë fshihet pas tentativës së shërbimit sekret dhe pse reagimi i majorancës konsiderohet si tulatur? Një bisedë telefonike në Turqi që të sjell ndërmend komunikimin mes Berishës dhe Shkëlzenit në faqen 2 dhe në faqen 3.
Të tjerë artikuj, një betejë mes hyles dhe halimit dhe një natë mes dhunës dhe seksit. Nga Emir Hoxha, çfarë motivon protagonizmin e PD-istit Halimi dhe dy anët e së njëjtës medalje në 8 marsin shqiptar të diskriminimit dhe të festave të harbuara. Aktualiteti i vrasjeve, prokuroria pyet sërish të gardistët e 21 janarit. Hetimi i filluar i organit të akuzës, gardistët japin detajet e reja, sa shpejti do të pyetet i shkreu i gardës Andrea Prendi. Në brëndësi përballë grekut të pabes dhe shkjau të rryer nga Mustafa Anano mbi kocinë e debatit për Skënderbeu në Kosovë nga Nasser Aliu, interesimi amerikan më 1824 për Shqipen e shkruar nga Xhevat Lloshi. Tragedia, familja shqiptare shokon Italinë në navret tre vajzat e saj, çfarë shihet pas aktit makabër të Edlira Dobrushit dhe çfarë u tha brëm ajo hetuesve italian. Do të ndalimi tek një tjetër e përditshme është gazeta Mapo, e cila sjell së kryer artikull vret tre vajzat pas divorcit. Zoja të jetonin në dëshpërim, krimi makabër i Edlira Dobrushit për shkak të depresionit pas braktisjes nga i shoqi. Edlira pranon krimin në spital. Nuk mundesha më, babai i vajzave njoftohet në Durrës për tragjedinë dhe shpjegon marrëdhëniet me të shoqen. Postimet në Facebook të Simonës dhe nënës që i mori jetën në faqen 4 dhe në faqen 5. Afër dhe larg shlyerja e borxhit, ekonomistët pozitive për efektet e paqarta nga Vladimir Karaj. Në brendësi, ekzekutim në Lazarat pas bllokimit të 2 tonëve hashasha, atentati i parë në Lazarat për prishjen e pazareve të drogës. Shpendi Basha, i skeduar për kultivim hashashi, është gjetur i vrarë me 3 plumba nga një bari. Policia vështirësi për të hyrë në fshatin problematik për hetimin e atentatit. I jepet lamtumira Ferdinand Ponit, PD, iku kapiteni i pushtetit lokal në faqen 6. Basha qeveria rrezikon statusin PPE mbështeti politikat e Partisë Demokratike. Paketa antimafia sot prova e 84 votave për majorancën. Seanca e sotme në kuvend do të jetë interesante për të parë nëse majoranca do të kap shumën prej 84 votash që kërkon ndryshimi i kodit penal në pjesën për korrupsionin dhe gjykimin e këtyre rasteve. Opozita ka paralajmëruar votën kundër. Renea arreston Benqimin, Italia e kërkon për trafik droge. Forcat Renea arrestojnë për herë të dytë 45 vjeçarin nga Fieri pas lirimit nga gjykata në 2009. Koment në faqen 11 nga Albert Nikola, fytyra politike e artit dhe rasti Lubonja. Raporti konkurenca monopoli nuk po lejon fluturimet e lira nga Shqipëria në faqen 8. Harvard i sërish në krye lista e 100 universiteteve më të mira në botë në faqen 12. Ndalimi tek gazeta Shekulli, e cila sjell së kryer artikull nëna masakron tri vajzat. Itali tragjedi në një familje shqiptare, 38 vjeçare nga Durrësi vret fëmijët me thikën e kuzhinës. U dy vajzat e vogla u vranë në gjumë e madhe, nuk i shpëtoi çmendurisë së nënës. Vajza, vrasja monstruoze pas kthimit të burrit në Shqipëri, rrëfimi i priftit dhe familjarëve të çiftit. Nga Nikoleta Kovaçi në brëndësi, tragjedia shqiptare në Leko që të kthen 2500 vite pas, të kthen te kompleksi i Medeas, nëna vret fëmijët për t'u hakmar ndaj ikjes bashkëshortit të saj. Kështu duket se ka ndodhur të hakmeret edhe 38 vjeçaret Lira Bëdush Drobrushi. Rëfimi i Alfred Mojsiu, të 10 vite pa adin ton në plagë që nuk më la pasardhës. Humbja e djalit vetëm, dhimbja që nuk harrohet, lidhjet me të birin dhe si e mori vesh lajmin për aksidentin tragjik. Kush ishte 32 vjeçari që humbi jetën më 10 mars 2004. Ekzekutohet më 3 plumba në Krearor, 25 vjeçari Gjirokastër në faqen 3, fushkruj, 2 atentate me eksploziv brenda 30 minuta shpranga 41 vjeçarit. Opinion Nuhi Ismaili, filozofët e titësimit të kombëtar, Tiran Sherri për muzikën Therë Shokun me thik në mes të ish blokut. Ekstradimi arrestohet Benqimia u dënua në Itali me 30 vite burg. Floriana Pascali, drejtore Piramidën, se kam parë, nuk kam as qelcat. Thoga
Plaka, qese, plasmasi dhe hekurat të dera kryesore e qendrës në kombëtare të kulturës Pjetër Abramnori dhe Toresha pret një vendim qeverie për rivitalizimin e ndërtesës në faqen 12 dhe në faqen 13. Nga shesa i Rokaj, këshiltari LSI-s, projekti për bulevardin i vlerësim qmimit të tokës. Abdullah Vahap Erkin, student e brus, si të gjithë pikturosh mbi ujë dhe ta hedhësh në letër në faqen 16 dhe në faqen 17. Do të ndalemi te Gazeta Standard, të regjistrimi i pasurisë, çfarë dokumentash duhen për pronësinë, ja tarifat e plota. Si do të bëhet regjistrimi i ndërtimeve para dhe pas vitit 1990, rastet e veçanta pas vitit 2000. Regjistrimi i çdo ndërtese apo prone, pavarësisht se kur është ndërtuar, bëhet pranë zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme. ZRPP bën me dije se çdo individ që kërkon të regjistrojë shtëpinë e tij duhet të përshtatet kushteve të mposhtme. Tronditet shqiptarja, Itali vret tre vajzat me thike, ama isha e dëshpëruar. Në faqen 6 dhe në faqen 7, ceremonia homazhet Basha humbëm kapitenin e pushtetit lokal Berisha Poni, modeli i zyrtarit të përkushtuar. Qirokastra qëllohet me gura autobusi grek i linjës Shqipëri-Greqi. Linja Liga Superiore përcaktohen sfidat e fazës së tretë në javën e 23 spikasin të Uta dhe Tirana. Qirokastra gjendet i vdekur në rrugë kur të vuosi drogës e Lazaratit, policia ishte vrarë me pistolet. Për të 15-ën herë dënohet 2 vjet burg, 38 vjet karrierë si hajdut në autobus. Arestohet Ben Qimja për llogari të drejtësisë italiane. Ndryshimet klimatike pse s'duam t'i pranojmë. Me difrashëri grindjet mes katundeve para gjyqit, si do të zgjidheshin nga këshilli plejsor në faqen 18 në brëndësi studimi për reformën administrative në vitin 1931. BE kërkon prova takim ndër parlamentar PE Shqipëri për integrimin. Zbulohet qyteti i Floririt nga fantazmat të UFO-t histori që po trembin në botën. Shkruajmë tek një titër të përditshëm nga Gazeta Telegraf, ja 510 kompani që do të verifikohen. Ministria e Financave ka shpallur listën e bizneseve që kanë probleme me dokumentacionin dhe faturat e TVSH-s. Sipas tesajt, verifikimi i listës pagave për tenderin në ndërtim, shëndetësi dhe arsim ka kapur vlerën e 127 milion dollar. Do të shkrejmë tek të tjerë tituj të cilet janë në brëndësi të kësaj gazete. Ekzekutohet bosi Lazaratit, grabitje me maska dhe tritol në Kurbin. Krijohet fronti i majtë shqiptar, 5 partitë aleate të relindjes braktisin PS-n 15 marsi, dita e themelimit. Alqi Naqellari dhe Elona Shahini, dështimi i politikave bankare. Tretësia shqiptare, falsifikimet e pronave nga bashkia i marës, sekretarit e reja për lejet të bugosurve, duart e pista dhe ironia me drejtorët të rinjë. Fledjali i Nikita Rushovit, Sergej Rushov, kthimi i Krimes se Rusia nuk është zgjidhje, babai ia fal Ukrainës për arsye ekonomike dhe jo për origjinën së nënës. Të tjerë artikuj, si më dëmnuan në diktaturë, pse lezuar e Xhep Qosen, oficer spion dhe eprorës që më mbrojtë në dëshkimi për agitacion dhe falja nga Mehmet Shehu, fletisht ushtaraku dhe publicisti Shpen Topollaj. Do të ndalemi tek gazeta e fundit, është gazeta Gol, Bakaj i Kuksit për 40.000 euro, Partizani s'më bëri asnjë ofertë. Pavarësisht humbjes ndaj Tiranës, Kuksi mund të festojë pasi arriti të sigurojë afrimin në skuadrën e sulmuesit Elis Bakaj. Ishte lojtari Partizanit, i lënë i lirë nga klubi Ukrainas Odessa Chernomorets, ka zgjedhur rënë kampionët për të vijuar karrierën e tij. Bakaj pritet të fitojë 40.000 euro të Kuksit deri në fund të sezonit, por lëvizja suprit mirë nga tifozët e Partizanit. Karabeci Tirana s'ka nevojë për tolerime, nuk e diskutojmë shpëtimin. Kupa sot do të hidhet shorti i gjysmëfinaleve në FSHF, dridhe Zvicra, FIFA drejt jeshile për shaqirin në nko, mund të luajnë për Kosovën. Serie A, Napolin poshtë Romën, rihapet gara për vendin e dytë, Juve Super. Dy gole Shqipërishës, Brisbane fluturon drejt titullit. Shqiptarja arrin në kuotën e 10 golave, Roars fitojnë 2-1 falë ti. Me gazetën Gol kemi përfunduar kështu me leximin e shtypit të ditës këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Express. Do të ritakohemi sërish pas pak me linjën e shqetësimeve.
10 mars të vitit 1880, një zyrtar i shoqatës së krishterë bamirësie Salvation Army, e cila nisi veprimtarinë në Angli, mbriti në New York për të filluar punën e organizatës së tij në Shtetet e Bashkuara. Duke ruajtur stilin ushtarak të organizatës, zyrtari George Scott Railton, me titullin e komisionerit, ishte i veshur në uniform. Ai ishte i shoqëruar nga 7 gra, të cilat mbanin titullin e oficerit. Komisioneri Railton dhe gratë që shoqëronin shkuan menjëherë në Castle Garden, në zonën e qytetit New York të njohur si Battery, për të mbajtur shërbimin e parë fetar në Amerikë. Mars të vitit 1862, qeveria e Shteteve të Bashkuara nxori në qarkullim kartmonedhën për herë të parë. Deri atëherë njësia monetare amerikane ishte tradicionalisht vetëm në formën e monedhave prej ari dhe argjendi, vlera të cilave varej nga pesha e tyre. Kongresi votoi të vinte në qarkullim kartmonedhën për të mbuluar kostën e madhe të luftës civile. Kartmonedhat që u nxorën në qarkullim në atë kohë ishin të vlerave 5, 10 dhe 20 dollar. Sërish transmetimin tonë të drejt për drejt në Mëngjes Express, tashmë kemi rritur në momentin kur do të jemi në linjën e shqetësimeve si çdo mëngjes tjetër, për të prirur telefonatat tuaja nga ora 6:30 minuta deri në orën 6:55. Në fakt jemi fiks, ishim disa sekonda pak më herët. Është dita hënë sot dhe patjetër që edhe gazetat janë disi më të pakta, por neve tashmë do të jemi në linjën e shqetësimeve për të prirur telefonatën e parë për sot. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Nga Lushnja flas. Faleminderit, më Ju kemi marrë dhe para ca ditësh. Po. Kemi një hall. Po. Kemi shtruar në spitalin e Lushnjës. Po. Është i sëmur. Po. E kanë lënë në një dhomë izolimi, as e kurojnë dhe as e shikojnë. Mhm. Prandaj, çfarë bën ky drejtori spitalit? I kemi vajtur dy herë. Dhe i kemi thënë, brenda mundësive, ai e ka për detyrë ose çu? Po. Ti përfundim do t'i bëjmë këtë, do t'i bëjmë amdhe, dhe si përfundim asnjë gjë nuk i kanë bërë. Çfarë ka pacienti zonj? Ai është i smur me tuberkuloz. Mhm. Dhe tha, do t'i bëjmë kurime tha që duhen tha. Ka qenë dhe i shtruar në sanatorium, më fal se kam dhe emocione. Po, s'ka asnjë problem. Ti dëgjoj. Ne shtruar në sanatorium. Po. E mbajti një muaj sanatoriumi. Tha tani tha është për këmbë pak sa dhe të shkojnë në qytetin e Lushnjës sa dhe të rishtruar atje sa. Po. Ai po mos të ketë oksigjen, ai nuk mundet do të marrë dot frym. Mm-hmm. Prandaj i lutem shumë ministrit të shëndetësisë ta shikoj një herë këtë çështje. Për çfarë moshë bëhet fjalë të këtë personi? 60 vjeç. 60 vjeç. Po. Që juve e keni? E kemi burrin e motrës. Burrin e motrës. Motra i rri atje. Sa ai është edhe si i paralizuar, ka ja 3 muaj që nuk lëviz nga vendi. Mm-hmm. Prandaj ky ka nevojë për një kurim që duhet ashtu, që të ngrihet nga vendi. Tani juve nuk juve thonë që këta nuk i bëjnë fare kura në spital? I japin ja 5 kokra ilaçe sa për kështu. Mm-hmm. Nuk vjen ta shikoj një herë. Mm-hmm. Do shkojmë sa drejtori spitalit që me komisione me kështu dhe nuk i kanë vajtur. Për sa kohë është ndodhur atje? Ai po bën ja 2 javë i shtruar këtu në Lushnjë. Mm-hmm. Brenda mundësive, shikojeni një çik këtë. Faleminderit zonjë, gjithsesi na lini një kontakt në rast se ne do të kontaktojmë me ministrin për katse. Okej, okay, faleminderit shumë, të përshëndes. Kemi kontaktin me thotë Devoksi. Nuk kam qenë ndjenjë të kësaj ngjarje, por gjithsesi do mundohemi të shikojmë diçka. Faleminderit dhe të përshëndes. Ndërkohë do vazhdojmë të presim telefonat e tjera në 04-234-7577 është numri i telefonit fiks për të dëgjuar së bashku këtë mëngjes të sotëm. Në linjën e shqetësimeve. Të shikojmë atëherë të presim telefonatën e rallës.
Po The Vox? Okej. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Nga telefononi? Unë jam Abdullah Muri, jam presidenti i Invalidëve të Punës së Shqipërisë. Mirë se erdhe. Së pari ju falenderoj për emisionin. Së dyti, do të ngrej një shqetësim që kemi marruar nga ana institucionale që Bashkia e Shkodrës ka mos 3 javë që pezullon invalidët e punës nga transporti urban. Pse? Tashi këtu nuk dua ti. Jo, për të më cilat e arsye, si i pezullon? Falë, jo, besit lutëm, më në që. Po. Është problemi që, thash, nuk dua ta politizoj, po deri kaq vite që ajo është një kompani që është licensuar nga Bashkia e Shkodrës, dhe me këshillin Bashkia dje, tashi që luhen edhe lorja politike. Lorja politike nuk mund t'i hanë qytetarët, të cilët t'i takon me ligj, me vendim të qëtë ministrave, të cilët jenë bërë prezente këtë problem. Kompesime tjere djerë. Natyrisht që unë nuk kam qenë dakord edhe me ligjin që ka miratuar qeveria dhe po jemi në diskutime me grupet parlamentare që ki ligj nuk duhet të kalojë që licencimi apo të drejtat të kalojë pushtetit vendor, sepse kuptohet kultura në Shqipëri është shumë e dobët, që sa herë që ndrohen pushtetit, ato vazhdojnë të inatin të qytetarët. O, ma konkretisht, mos batimi ligjit. Kjo ishte shqetësimi i parë që unë deshat vazhdo. Po, çfarë ndodh? Nuk i pranojnë biletat, nuk i pranojnë çfarë? Jo, nuk pranojnë invalidët e punës fare. Kanë miratuar Këshilli Bashkiak duhet miratuar vetëm buxhetin për studentat dhe nuk ka miratuar fare për invalidët e punës. Në Bashkinë e Shkodrës flasëm të gjithë publikën është rregull. Problem tjetër që kisha unë kam dëgjuar dhe u ndjek, për çën sa është koha mëngjesi se pastaj vazhdojmë punën. Po? Kam dëgjuar dhe ndjek shqetësimet e mjaft qytetarëve për t'ju ardhur në ndihmë edhe juve dhe gjithë kolegëve apo njerëzve që telefonojnë tek juve. Trajtojnë shumë probleme tek invalidët. Invalidët janë të ndarë në shumë kategori. Ka invalidë që trajtohen me ligjin 9355 dhe me ligjin 9377 dhe me 7303. Pra do ta bëjmë qartë se ku nuk merret kembi, sepse kembi është i njëjtë edhe për ato të lindurit që marrin 93000 lekë. Edhe për invalidët e punës. Edhe komision po ka dhe në dëgjona, pra duhet të jenë më qartë në kërkesat e tyre për t'ju hapur një hapësirë. Qoftë edhe neve si ndiqojmë për të ndjekur shqetësimet, po ashtu edhe për juve. Unë ju falenderoj dhe ju faleminderit dhe unë të përshëndes, ndërsa për sa përket të çështjes së Shkodrës, u mendoj se ne do të lidhemi me gazetarin tonë në Shkodër, i cili mund të na marrë sa më shumë informacion për sa përket kësaj ngjarje. Të përshëndes atë urojë gjithë të mirat. Ndërkohë, do të vazhdojmë të presim të tjera telefonata në 04-2-3-4-7-5-7-7, në mënton telefonit fix për të dëgjuar sërish së bashku në këtë mëngjes të sotëm në linjën e shqetësimeve. Atëherë do të vazhdojmë të presim me shqetësim. Mirëmëngjes telefonata. Urdhëroni. Përshëndetje zonj, po. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhe, po. Juroj për emisionin. Faleminderit. Nga telefonon? Telefonoj nga rrethi i Elbasanit. Mirë se erdhe, po. Jam një zonj, edhe kam një shqetësim të vogël. Po. Kam vllain tim që është shofer me fugon. 8 plus 1. Tashti i bëjmë thirrje qeverisë, çdo gjë e kemi parë, çdo greve kemi parë. Më duket sikur s'po merr në një rrugë zgjidhje ky problem. Tashi i bëjmë thirrje qeverisë, Edi Ramën. Se e pritëm kaq vjetë, sa që na erdhi data 23-që u gëzum jashmase. E përgëzojmë, e urojmë për punën që po bënë. Të verdor dhe njëherë për këta shofera. Ti lerë, i dhe një veta, dy vjetë, sa të shlynë të detyrimet e veta. Se kanë për të mbajtur një familje në kuriz, për të ushqyrë, për të shkolluar. Si kanë fëmijët e vegjël akoma. Dhe nuk e dinin se do ndodhte kjo gjë kështu. Se po ta dinin që ndodhte kjo gjë kështu, nuk shpenzonin aq shumë, sa që nuk po i përballojnë dot. Jam të shqetësuar jashmase. Fëmijët i kanë në shkollë, i ka hyrë një stres i papar. Edhe tani që flas, kam shumë emocione. Më vjen aq që sa zbova ki. Po unë bëj thirrje edhe njëherë qeverisë, parlamentit. Edi Ramës, që kemi aq shpresë sa nuk bova ki, të vërdor dhe njëherë për këta familje. Se nuk është një e dy. Janë me qindra, me mira familje.
Po zonj, faleminderit, unë të përshëndes, besoj se do të marrë zgjidhje më të mirë të mundshme çështja e furgonave. Nuk besoj se ka interes qeveria që të lër pa punë dhe pa bukë një pjesë të madhe të njerëzve, por në zbatim të ligjit dhe të kushteve teknike që duhet të kenë këto automjete për shkak se shumica e rasteve kanë qenë burime aksidenti dhe ka patur vdekje masive le të themi. Kështu që të shpresojmë që të ketë një zgjidhje nga më të mirat. Ndërkohë, do të vazhdojmë të presim të tjera telefonata 04-2347577 është telefonata e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, nga telefonon? Përshëndetje, Orime Fremisioni. Faleminderit. Jam një zonjë nga Mollosi Elbasanit. Edhe një nga Mollosi? Nga Mollosi Elbasanit. Po, mirëserë zonjë. Kam një shqetësim për pyjorën, që është po? Për i gjithë nga komuna, nga krejtori i komunës, ka për gjithë pyjorën. Po? Edhe s'kemi ku të mbajmë gjote vogla, vetë burë jam dhe një thotë dhe të vrasë, një thotë dhe të vrasë. Sa të bëhet me tokët e tona që i ka zaptu gjithë kryetari komunës Agronyza, me shokët, me antarët e... Po si i ka zaptuar, në qëptim? Me dhe të kam hapë gjithë tokët e pjores, i kam bidhur. Me qa urdhri? Nuk e kuptoj shumë mirë si rast zonjë, sepse nuk e di kush janë tokat e pyjorës, do më thonë ju pretendoni që këto janë pronat e juaja, nuk e kuptova. Jo, janë pronat e shtetit, ata janë të tona, po atje kanë qenë, të bënë sot e kaq vite që kanë qenë po të shtetit, edhe tani janë hapur që kërë ka marrë kryetari komunës tonë. E, kanë marrë kryetari të komunës, po që janë ta të gjithë me ramë. Një thotë më si futë gjëtu, një këtu, dhe që nga të shkëtere, për shumë. E kuptova, do më thënë në Mollos të Elbasanit është kjo situatë? Po, në Mollos të Elbasanit kjo. Unë të falenderoj, zonjë, dhe të përshëndes, pra, okej, okay, kuptova. Do vazhdojmë presim telefonat atyre atyre dhe vokë, si marim në linje telefonike, ndërkohë që shqetësimet janë të ndryshme, janë disa përgjigje që nuk mund t'ja u jap se nuk i njoh situatat, por ju e mund t'i raportoni, pra se çfarë ndosi situata dhe të shikojmë se çfarë masash mund të merren në rast se janë pra informacione të reja dhe informacione të cilat nuk qarkullojnë aktualisht në media. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët. Nga telefononi? Po, unë jam një banor i Sukrit. Po. Edhe kisha një problem. Po. Problemi është tu, me fjalë, se ne kena dy shkolla, mesnën dhe nënveçaren. Po. Mi po, e mesnë e gjimnazi është shumë në rrugë lëje. Edhe këtu, shkojmë plagat, njerëzit me kalamaj në kopsht, me që unë qerë dhe kryt. Tu në momenti që kur maro në gjimnazi. Po. Aty kene mod kalosh, nga quna që vinë makina, gjurim komësh, aha. Kena frikë se po në ashtip në e kuptova. Policia nuk është në vend ngjarje, nuk është në shkollë, policia që ruan shkollën. Të roje absolutisht asnjë lloj veprimi. Kena frikë kalojmë me kalamajt sepse gjimnazi është në rrugë lagje. Po, e kam parasysh ku ndodhet. Bravo. Edhe ka shumë raste, po të vini që të shihni, që të verifikoni, këtu nuk kalon dot momenti që ku mbaron gjimnazi, që mbaron shkollën. E kuptova. Se për fat keq është edhe rruga e ngushtë. Pas të është një problem tjetër, me fjallë që kjo është problem madhor, po? Që ka dhe në zanë që bërë shkollën mas dite. Bërë shkollën mas dite, kjo unë nuk këtë të farë. E, faktikisht këndodhe në kry qytete dhe ku do tjetër faktikisht, është pa besushme, por... Ne, dhe vëtë pasën këtë probleme në pasën dhe kërimu si, për nëjtë... Kjo, kam përshtimin se këtë mund të regulloj vetë policia e shtetit, sepse ka për detyrë të mbroj edhe të ruaj ambjente të shkolla, të i vëzhgoj, edhe automatikisht në një mënyrë apetite kryon presion edhe kashqi këture individve që gjyrojnë goma të vimë makina dhe tjera tjera. Gjithsesi të mundohem do të dolidhem sot, pa tjetër me drejtorinë e përgjithshme, që të kemi mundësi të themi këtë lloj problematike. Të përshëndes dhe të urojmë gjithë mirë, faleminderit zotëri. Ndërkohë do të vazhdojmë të presim të tjera telefonata, ora është 6:41 minuta. Kemi edhe rreth 14 minuta në vazhdim për të pritur telefonata të tjera. Ndaj mirë presim me kënaqësi. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje zonj. Nga telefononi? Përshëndetje. E kam një problem të përshqetësues. Nga telefononi juve? Unë telefonoj nga Tirana. Po, mirë se erdhën. Më që i gjeta, kam një... Po, të dëgjoj. ...përshqetësues, që ka të bëjë për vajzën time. Vajzë ime ka jeton Itali dhe ka lëshuar shpin me qera para 7 vjetës. E personi që ka lëshuar me qera ishte ai biznesmeni me mbje më ceka. Ta që në që se
edhe në gjithë këto rëmurja, gjithë këto probleme. Të një vajzë a i me uksu e në Tiran për të marë cilësat e shpis. Si për fundim të këtë person, jeton një person tjetër. Po? Bashkë me familjen e tia. Dhe tani nuk na jep njëri cilësat, nuk dim se si të veprojmë. Dhe njërë s'ka paguar as drita, as uj, as gjë, që kanë arritur deri në e pa imaginushme, si sa thanë 14 milion lek. Tani, personi që jeton brenda, thot, nuk në një fare, një vetëm atë djali me mbje më cejka, si e ka i nuk e di. Që po flisim për personin që u vu, që u bë atentat me dinamit para disa ditëve? Po, me atë person. Me atë ndërtusin? Gjatë 10 vjetëve s'kemi marrë asë njërë qëra. Mm-hmm. Jëtë do të ajapë, do të ambes së bashku të gjitha. Si për fundim, arreti në një pikë që s'po e jepa shpinë tani, palim në... Zonë, juve shpinë, keni me në emër tuaj? Në emër të vajzës? Po. Êshtë në dokumentacion në emër të vajzës? Të vëndrit. Të vëndrit, nuk ka rëndësi. Do më thonë është në emër tuaj, okej. Okay. Nëse mundeni, zonë, ju do të na lini një numër kontakti. Po. Nëse është e mundur dhe do të mundohemi të t'ju ndihmojmë patjetër. Për këtë rast. Unë më mund t'i vi aty vetë me këmbë te ora 1. Nuk ka problem fare, do të lidhim me telefon dhe do të më japësh disa të dhëna dhe unë do të lidhem më pas me juve. Do të lësh pak numrin tënd në privat tek djali në këtë moment. Faleminderit, të përshëndes, të urojë gjithë të mirat. Mos e mbyll telefonin, lëre numrin në këtë moment. Ndërkohë, do të vazhdojmë të presim disa telefonat e tjera 04-234-7577, vetëm disa çast. A e ka mbyllur zonja telefonin? Okej, okay. Nëse është e mundur zonja edhe një herë të telefononi pas orës 7, sapo unë të mbyll emisionin këtu, të na lini numrin tuaj të kontaktit nëse doni që t'ju ndihmojmë patjetër në këtë aspekt. Duhet ta lini numrin tuaj, një numër celulari, një numër telefoni shtëpie, nuk ka problem, do të lidhemi bashkë ose nëse keni dëshirë mund të vini në orën 8 të mëngjesit këtu në Ora News dhe të takohemi për sa i përket kësaj çështje. Ndoshta më është më mirë një herë të flasim paraprakisht në telefon përpara se takohemi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Nga telefononi sotri? Ka Tirana si për herë. Okej, okay, mirë se erdhe. Jo, herë aty, jo si për jo si më. Okej. Ju faleminderit. Isha fjalën për këto qemë të Sallahanës që sillen vërdall në për Tiranë, gjithanë qen me i pat vje vështirë, gjithë natën hum, s'len me se gjumë, që nga 92 dhe më sot s'kanë vra as i qenë as një kryetari bashkisë. Aqë më te për Edi Rama, eti 11 vjetë nuk vrau as i qenë. Si do t'i bëhet për? Do bëj jo kjo lulli, zotit lulli, zotit basha, më fatë njëse. Po, do ta, nuk është të pranushme të vritën, pakten me në mënyrat që janë djekur që janë vrarë në rrugë, se sot ka shoqata që nuk të lejojnë edhe të ndalojnë, por duhet kryuar një ambient ku grumbullohen. Leti majnë shoqatës të grumbullohen. Po, pra, duhet kryuar një ambient. Me që duhet të vaksinohen, duhet të uhiqet mënyra e riprodhimit, që mos kemë mundësi të riprodhohen, dhe kjo është një mënyrë për të ndaluar rritjen e tyre. Po mirë, papa, nuk po i merr njerëz se le ti mbaj shoqatat, më që i kanë qenë le ti mojnë, e ti thejnë, e ti hajnë për dunë. Po jo kështu. Jo me këto lloj situatash pikë mëngjesit se kjo telefonat mund ta acaroj edhe shumë njerëz tjerë. Për ata që cilët i duan kafshët, se është jashtëzakonisht e padrejtë të thuash të therrën dhe të hanë. Po gjithsesi gjehet një mënyrë për të rregulluar këtë situatë sepse për juve është qetësuese. Të përshëndes dhe të uroj gjithë mirat. Ndërkohë, do të presim të tjera telefonata, ora është 6:46 minuta, në 04-234-7577, është pa imagjinueshme ndonjë njerëz se mos u zgjoni të irrituar. Është pak e pamundur ta rrisësh ditën kështu. Pastaj, kur bëhet fjalë për kafshët, besoj se gjithë ato që i njohin dhe e mbajnë në shtëpi e dinë që ato kanë një shpirt, vetëm gojë nuk kanë. Kështu që ideja është hajtë i rregullojmë të sistemojmë gjërat për mirë, jo për të kryer vrasje makabër, siç janë bërë diku rrugëve që janë traumatizuar dhe shumë njerëz duke parë kafshë të cilat vriten me armë në mes të qytetit. Në Kosh vriten aktualisht, ë? Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Po, zonja nga telefononi. Nga Tirana. Nga Tirana, po. Jam një zonjë që kam pas shtëpinë ke materniteti. Po, zonjë, po. Që kanë pas ato shtëpia me qefita që në vitin 1984. Të materniteti vjetër? Ke Iriu, po. Iriu. Ke Bregulana. Po. Tani në fakt ato kanë qenë pleqë aty dhe neve nuse, jam nuse aty, unë kam 15 martes aty, edhe na ishem në shpia, kemi 6 vjetë. Po në fakt dokumenta nuk kanë pas bo pleqë, kanë pas me një libër këshu edhe nuk u gjendën dokumenta të puna. Edhe na ishem në shpia, tu bom 6 vjetë me qëra. Po tani,
prezint na japin shpia, ati loj përgjigje. Kushtë jo japi shpia? Po ta një këto sa, kuna i shemi e dira, ama shpijat, na sa për një vit e gjysë që do bon palatet ke Shkodra. To. Palatet kanë, tre vjet janë maru. Shkojmë ke shpia, ato thënë nuk kemi asiloj informacioni për ju. Edhe sa do presim ne minon. Unë jëmë 10 veta në shpi, kam 2 dhome guzhin, pagoj 200.000 lekë muaj. Tre veta kam pun, tjetë janë gjithë shpi pa pun. E kuptova, nuk e di akoma s'ka filluar me sa duhet këndarja këtyre banesave, po ju duhet bëni aplikimet, zonjë. Po aplikimet i kemi bërë. E po, besoj se sa më shpejt do të ndahen. Kam përshtynë do të ndahen shumë shpejt. Po inshallah mino. Se paktën nuk shuaj kanë marrë përsi për ministrit për kaca, që do t'i ndahen sa më shpejt. Mirë, atëherë të përshëndes dhe shpresoj që të zihet sa më shpejt ky problem juaj. Të uroj gjithë mirat. Ndërkohë, do të vazhdojmë të presim telefonatat e fundit, 2 ose 3 telefonatat e fundit në linjë të drejtë për drejtë 04-234-7577. Është numri i telefonit fiks. Ndërkohë, Hold the box. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Ja telefononi? Nga Pogadeci. Mirë se erdhi ti. Një shqetësim kam. Po, patjetër. Të dëgjoj, të lutem, jo nga televizori, nga telefoni na dëgjoj. Po, dëgjoj. Po. Unë jam i kam lindur një dini për një dini meza në 2011. Po? Ati sajmi të aji të si zblokon ato shpërblimet, apo i... Qa shpërblimesh? Shpërblimet e fëmive që kanë lindur në 2011. Po pse du t'i zblokoj sajmi të ahiri se kuptova? Po aji e ministrija së në thonë ata e ka. Ministrija e? E branqme. Këto shpërblimet, o? Qa shpërblime shkanë qenë zotëri? Shpërblime për lindje. Shpërblime dhe lindje, sa to 50.000 lekë shatë ma. Aha, kuptova. Ja do interesohemi, do të kthejmë një përgjigje për këtë. Edhe një po? Kjetër kam një shqecim. Ne dhe minatorët... Mirë, përsa kodë të dëgjosh televizorin, nuk mund prit presë në telefon, të lutem dhe voksero, oj, nëse ka të shirë zotëria të shpjegohet. Jemi minutat e fundit, të ripërsërisim vetën e shpak e pa mundur, 6:29 të shtora, ndërko që ndërsa ka edhe njërez me shqecime edhe shumë herë më të më dha se sa disa, do të presim telefonat tjetër, pa tjetër, 04-234-7577, ndërko që sa t'ju shkoj sinjali zëri disave, se, varë se si në ndishtni, letë të merrem vesh akoma me. Do të dëgjoni vetëm nëpërmjet telefonit, sa herë vini transmetim të drejtë për drejtë, dhe jo nga televizori apo nga radio, apo edhe nga interneti, sepse sinjali është sa më larg, që është më shumë vonesë vjen, është ka një logjik. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Nga telefononi? Po flas nga Fieri. Mirëserë zotri, po. Kam një shqetësim të tillë. Bashkëtejnë po? Me ka dalë në pension të parakoshëm. Po. Me një ligjë si dorëm disa simtarë në të dreshin. Mi po, moshe dami është e plot dhe pensionin e mojë të plot. Për gjatë periudës nga 93, 94 dhe tami ti mori pension në parakoshëm. Po? Ajo ka paguar sigurime dhe ka paguar dhe këto. Kështu që do të marrë pension të pak të kur një mësuse dolja të kryu, merë pensionin 200.000 lekë. Me një gjyqë të letë fare të leta, mund të zhvillosh një gjyqa, mund të fitosh të qërën e plot. Pse ke bërë në ju dhe të njëtë mënyrë, zotri? Po, tani, dikur, para disa ditës ka folë. Po, pse nuk e bërë edhe ju njëtë situatë me gjyqë? Po, do të, unë sa se mos komunikohet me Fadil Kepin, apo me ata se aji është qik me i sakën e të... A që t'u japi juve një përgjigje për këtë? Po. Po, pa tjetë që mund të ndimoj me kontaktin e specialistit. Me kënaqësi mund të ndihmoj. Jo, faleminderit. Po vetëm do na lini juve një kontakt dhe juve pas edhe neve do t'ju japim më vonë kontaktin, mirë? Jo. Të përshëndeset orë gjithë të mirat. Kështu që mos e mbyll telefonin, vetëm shpejt dhe Vox merrin numrin ose zotëria telefonoj pas orës 7 dhe të t'i jap kontaktin. Ndërkohë, do të vazhdojmë të presim edhe të tjera telefonata, është një e fundit që mund të hyjë në linjë akoma. Po. Vetëm pak çaste, ju lutem.
telefonatën e fundit për këtë mëngjes sotëm në linjën e shqetësimeve. Mirëmëngjes. Po, unë jam nga Durrësi. Mirësel, zotëri, po. Nga shpitala Durrësit. Po. Kemi një shqetësim shumë të madh. Po, zotëri, të dëgjoj. Unë kam punë, gjatë punë, po nuk vetëm punë. Mhm. Se, kam kalamajt për qukrë e shkëpë. Dhe dhe njërë lutëm ke? Kam i kalamajt për qukrë e shkoda. Po? Dhe nuk kena asë mbi kalim, asë një gjanë, dhe që im kalamajt të situat njësh, të ikim drekt i marim. Po shkak se nuk ka mbi kalim edhe keni frikë kalim në rrugën? Po. Mm-hmm. E të shkojmë të marim drekt, të që im tjetë papë në bazitin, të marim papë në dagë, kështë që im shumë të malë. Sa familje bëjnë të njëtë njështë do t'i, zotri? Familje? Po. Mbi 700-800 shpija. Në spital, dhe? Po, në qenët shpitals. Të lutem, atëre ti, zotri, të lutem, do të në lysh kontaktin, unë do të lidhë me gazetarin tonë në Durrës, duhet pa tjetë ngritur një shqetësim jashtëzakonshëm, sepse ju keni shumë të drejt, duhet një person që të merë gjithë ditën për të shkuar të qoj fëmijë dhe t'i marri. Dhe ke shumë të drejt. Shumë jashtëzakonshëm. Mirë, atëre, të lutim, do në lysh kontaktin, do të lidhë me gazetarin tonë në Durrës dhe mundet të realizojmë një kronik përsa i përket këtij mbikalimi të munguar në spital, i cili pra pengon që prindet të heqin mendjen nga fëmijët në një moment që shkojnë në shkollë edhe nga frika për të kaluar rrugën edhe të tjera si këto. Neve jemi në fund të linjës së shqetësimeve për këtë mëngjes të sotëm, do të ritakojmë sërish nesër me linjën e shqetësimeve nga ora 6:30 deri në orën 6:55 minuta për çdo gjë urgjente që të keni. Numrin e telefonit fiks 04-234-7577 e keni, mund ta marrni të shënuar dhe mund të telefononi në çdo moment në ora News. Unë ju përshëndes, do të ritakojmë sërish në lidhjet tona direkte gjatë emisionit Mëngjes Express 7:09 me Eva Idris Line. Në studio kemi filluar kështu këtë javë të re në Radio Televizionin Ora News me Mëngjes Express, me mua Eva Idris Larin, me stafin që mbulon dhe përgatit këtë emision dhe me të ftuarin që un kam përzgjedhur për ta çelur këtë javë të re, këtë javë pranvere, me një koleg të vjetër, me një zë brillant, me një ikon të dikushme të Radio Tiranës, me Agim Pipër. Faleminderit edhe për mëngjes. Gazetar radiofonik, edhe gazetar televiziv, por aktualisht gazetar i lirë, freelance. Term që e dëgjoj shpesh ndër kolegë. Ë, zgjedhje individuale, personale? Sigurisht po, kjo vjen nga eksperjenca më shumë, mendoj kur njeriu përfundimisht ka ndjesinë e lirisë. Mhm. Është ajo që dikton gjithçka, mendoj unë sot, sidomos në demokraci. Mhm. Mos harrojmë të dy jemi takuar bashkë atë nga fillimi i viteve 90. Po, herë shumë. Jo, ishim studente, ne punojmë në Radio Tirana, një grup shumë i mirë, do thojë unë, së bashku me kolegën Ariana Çatipi, mos e vlejm dhe kemi qenë ndër të parët që kemi hapur spektaklet radiofonike. Të drejtë për drejta. Të drejtë për drejta. Mm-hmm. 3 orë drejtë për drejtë. Mm-hmm. Ju kishit rubrikën tuaj, mos gaboj. Po, horoskopi. Dhe kishit me mira dhe mira dëgjues atëherë. Mm-hmm. Ajo që kujtoj është kjo që ai emision, edhe ju në veçanti, kishte vënien e arsyes, po edhe të zemrës. Po, i mikrofonin e radios. Po, po mbyll syt në këtë momente, sepse këtë magjika radio, ti mbyll syt, përqendrohesh tek fjala dhe fillon të flet. Kjo është e vërtetë. Kjo është magjia që ti e paradit. Televizioni në momentin që futet imazhi, ka një lloj kontraktimi, sepse përqendrohesh. Të tregullosh pak xhaketën. Ti impostohesh, bustin, të shohësh drejt kamerën,
ju e kuptoni diferencën, ëh? Kurse radio është magjike, është shumë intime, ëh? Është vërtet Eva. Edhe biseda krijohet shumë personale. Të dy pra kemi punuar në radio dhe në televizion. Unë edhe njëherë duhet përshëndes dhe falenderoj edhe dëgjuesit edhe shikuesit e televizionit prestigjioz Zora News, një televizion modest fillimisht, por tashmë ai ka gjurmët dhe vullën e tij në audiencën e lartë, brenda dhe jashtë Shqipërisë. Faleminderit. Është një televizion që unë e quaj, i kanë thënë disa kolegëve të tjerë këtu tek ju, një televizion që 24 orë live, në step by step ai qëndron në një maraton të pafundme. Mm-hmm. Është një televizion që informon vazhdimisht edhe radio njëkohësisht. Faleminderit. Kur na e vënë në buke edhe është maraton. Është një maraton e gjatë. Sigurisht na përkthelni në sepse duke filluar nga mëngjesi. Nga mëngjesi, nga programi juaj. Për të vijuar pastaj deri edhe mbas mesit natës. Vetëm në të televizion, në të radio do të djesh atë që ka ndodhur. Ngjarjen e fundit, përjetimin e fundit, jo vetëm ngjarjen dhe përjetimin. Do të them edhe politikën, por edhe artin, edhe kulturën. Të ftuar që vinë këtu dhe sjellin bashkë me idetë e tyre, bashkë me opinionet e tyre, edhe pritshmërinë ose gatishmërinë për të dhënë shikuesve dhe dëgjuesve më të mirën që ndodh në Shqipëri. Faleminderit Gimi, është në fakt është vështirë të bësh televizion me këtë lloj dinamike, me këtë ritmi dhe të qëndrosh realitetit, aktualitetit. Janë 10 studio direkte që flasin për Ora News gjatë ditës, të gjitha rrethet, të gjitha qarqet. Por unë mendoj se e ka një sekret kjo punë, dashuria. Dashuria sigur, për profesionin. Apo jo, Gimi? Sigurisht është dashuria për profesionin, po kam përshtypjen që është dashuria edhe atij që ndërton te radio televizion. Oh, sigurisht. Sepse njeriu duhet të ketë ide, duhet të jetë vizionar. Dhe pastaj mund të ndërtojë një televizion dhe një radio, siç thash edhe pak më lart, në mënyrë që çdo shikues edhe çdo dëgjues të gjejë aty vetveten. Dhe kjo bëhet vetëm me ide dhe vetëm me shpirt, vetëm me zemër. Prandaj edhe këtu gjen edhe disa nga kualitetet e gazetarisë, radiofonike, po edhe televizive. Faleminderit, po nisim, flasim pak për eksperiencën e Gimit, kur dikur nuk ishte gazetar i lirë, ishte një gazetar i atashuar dikur, një institucion cilët e kishin ëndër të gjithë. Kur e preka atë ëndër, e kam përjetuar me shumë emocion. Por unë të gjeta në atë radio, Gimi. Radio është një aventurë, po e quaj, pozitive gjithmonë, e cila fillon shumë herët, sapo kam marrur shkollën, dhe falë dhe pasionit për letërsinë sidomos, e cila gjithmonë e shtyn njeriu të zbulojë sekretet njerëzore. Atëherë mendova që ajo që unë duhet të punoj është radio, është mikrofoni radios. Dhe kështu i kam nisur bashkëpunimet me radion. Në atë kohë ka pas një diskutim shumë të mirë, shumë pozitive, se në çështë që levin, unë e realizoja, ashtu se e juve, kur punohet bashkë me mua. 8 emisione në javë, ishi kyqe programi jonë, 5 nga këto programe, 5 nga këto emisione ishin jashtë Tiranës. Që do thoshte, ne e merrnim uherin në supë dhe kemi lëvizur në gjithë Shqipërinë. Ajo edhe sa peshon dhe aji uherin. Jashtë zakonisht. 5 kg 800 grama. Edhe kështu pra kemi udhëtuar shumë dhe ato që ka gjenim terren, që ka gjenim për qytetet ndryshme, në fshatra, në rrugët e Shqipërisë, në shtëpit, në shtrezat e shqiptarëve, e sillen pasaj me emocion në radio. Mendon Gimi se kjo gjendet, domethënë kjo ndodh në një farë mënyrë edhe te gazetarët realisht në këtë kohë. Janë të pakët edhe. Që të marrin si të themi mjetet e punës dhe të rendin atje. Në terren, edhe për ta sillur edhe nëpërmjet radios. Të më farin kolegët, po mendoj se janë të pakat edhe. Për fat keq. Sepse unë mendoj që radio nuk është vetëm thjesht qëndrimi në studio, jo vetëm mikrofoni magjik i studios. Radio pra them është mikrofoni edhe në terren. Radio do të thotë që edhe një lloj si gazetaria në televizion apo si në shtypin e shkruar, ka edhe kjo disa gjini. Përveç lajmit jep informacionin, përveç intervistës që zbulon edhe natyrën njerëzore. Ajo ka brenda saj edhe një gjinin shumë shumë të bukur, është radio reportazhi. Ku gazetarët i duhet të flasë, i duhet të sugjerojë veten e tij dhe të gjithë ata që rrethojnë edhe me efektet, me ambientin. Është magjishëm. Pra, nëse fjala vjen një gazetari televizionit e mbulon tekstin e tij me figurën në vendngjarje apo aty ku ai është. Gazetari radios duhet ta përcjellë çdo gjë nëpërmjet fjalës.
Po edhe efekti luan shumë rëndësi. Edhe efektet sigurisht zanor. Dhe unë mendoj që krahas këtyre një gjinie tjetër shumë e mirë, shumë e dashur, mendoj edhe për ata që janë sidomos në shtëpitë e tyre, por edhe për ata që udhtojnë, është edhe rradhë dramatizimi. Mos harrojmë edhe që Radio Tirana dikur prodhonte shumë rradhë dramatizime. Tashmë nuk ekzistojnë më, për fat keq. Por unë akoma dëgjoj në disa radio italiane, rradhë dramatizime shkurtra. Vërtet. Është gjeni vërtet shumë e bukur, shumë interesante që gjithsesi ashtu si kundër një telenovel, lër gjumët e vetat në tek shikuesit, edhe një radio dramatizim, se ka ngjarjen brenda. E fundi me sa kujtojmë ka qenë Rruga me Pisha në Radio Tirana. Një radio dramatizim shumë i bukur, shumë i këndshëm me një grup specialistësh, gazetarësh, ndërto dhe skenaristë mos gaboj, e ftuara e javës kaluar Liliana Santo, gazetare e vjetër e radios. Pra, ai radio dramatizim la gjurën vërtet tek dëgjuesit e radios. Pra janë Eva Disa gjini, gazetareske edhe në radio, që mendojnë duhen lëvruar tashmë nga gazetarët e rinj, sidomos sepse e them, në rast se duan të bëhen gazetarë të mirë, duhet ta nisin nga radio dhe duhet ta nisin nga terreni, sidomos. Po pse radio realisht ka marrë një tjetër kuptim, një tjetër përcaktim? Nuk është ajo radio, si që shumë bukur e argumentuat, duke sjellë edhe faktet konkrete. Tashmë me radion, nëse pyet dikush, për shembull, dëgjosh radio, direkt, ti mendon se mund të dëgjosh informacionin e freskët, lajmin që vjen nga terreni, ose në përgjithësim në radio është edhe më e lehtësuar, sepse mund të mos ta marrësh edhe nga terreni, mund ta marrësh edhe në rrjetet sociale, kudo. Pra ka një, si të themi, një mënyrë praktike të vepruari, ose të dëgjosh muzikë, po edhe një intervistë. Vetëm kaq ka mbetur kuptimi i radios. Sa po fola për gjinit radiofonike, do shta, futja e televizioneve... është e vërtet, ka dhe një agresion, thonjë, nga në televizioneve, që tashme janë të shumë në Shqipëri, që ja kanë ngushtuar hapsirën. Më vjen keq të në diska tjetër, një konstatimi imi, kjo dhe i mjaftë kolegëve tjerë që kanë punuar në radio. Eva, e ke vënë rejnë që ose ti pyet një fqinjën tënde, një mikesën tënde, një mikun tënde, që frekuenjën s'ka fjellë vjen X radio, ose Radio Tirana. Për cilën ne flasim ka shumë, të është edhe radio më e vjetë dhe më me traditë. Shqiptarët, tashmë, kam përshype një pjesë e madhe të tyre, nuk e din më frekuensën ku transmeton Radio Tirana, për fatë keqë. Duhet punosh për radion që edhe dëgjusit vidin të këti. Në qofës të ti pra nuk vjen të dëgjusit edhe i të haron. Në qofës të Radio Tirana sot në gjithë programin e ti, volumin e ti, gati 60% e ka vetë muzikë, gradualisht fillon edhe të kurët edhe fjala, do të thotë që radio e humbet edhe misionin për të ndaj edhe struktura. Prandaj edhe Radio Ora News në farë mënyrë po punon për të mos ta humbur kuptimin e radios, në misionin e saj. Ky emision shkon drejt për drejt në radio. Por më pas dhe çdo gjë tjetër që transmetohet. Një komplementor për të. Nga departamenti aktualitetit shkon. Është vërtetë. Shkon përsëri në radio. Pra në një farë mënyrë mendoj se jemi në ufë të drejtë. Falenderoj edhe për. Sërish komplementoj juve, stafin tuaj dhe sidomos i ideus dhe ndërtimin e kësaj radioje dhe këtij televizioni. Ju komplementoj. Kimi, çfarë mendon, si mendon sa të ka ndihmuar radio në drejtim të gazetarisë? Shumë edhe, e thashë pak më lart. Nëse unë, kur isha i ri, kisha ëndër bresa gazetarë, ajo që më dha këtë mundësi është vetëm Radio Tirana, sepse... Dhe çfarë ke mësuar konkretisht, që të ka vlejtu? Atëhere, gjëja e parë që mëson në radio është ajo, pasi je takuar me një njeri, pasi je takuar me një grup njerëzish, atëherë fillon të mendon çfarë do të përcjellësh, pra të bësh lajmin fillimisht. Lajmin ose atë çka përbën lajm nga takimi me një grup njerëzish dhe qëllimin për cilën ti ke shkuar atje. Dhe mbas lajmit pastaj fillon edhe shtrirja. Mbas lajmit fillon edhe ti ndërton pastaj me një skaletë ashtu si juve sot, ndërton një skaletë emisioni ku bashkë me lajmin vjen edhe i ftuari në studio. Vjen edhe një gjeni tjetër thash shumë interesant, sepse radio reportazhi, vin lojrat, vjen arktimi, vjen përsëri informacioni i dobishëm, i nevojshëm. Duke nisur nga të dhëna mbi motin, të dhëna mbi change-in, pra këmbimin e parave, të dhëna tjera për rrugët që ne në mungojnë faktikisht, pra rrugët në mëngjesë të mos edhe mes ditë, kur ka një intensitet shumë klartë, dhëna tjera fjallëve që vinë për ata që duan të thojnë edhe jashtë vëndit,
Radio është një, si themon, është një aurt e madhe, që përcjell vazhdimisht dhe vazhdimisht informacion. Dhe këtë që unë mësova pikërisht në Radio Tirana. Po deshin vite faktikisht, një 3 vjet, 5 vjet kam qenë dhënë si udhëtuar në radio fillimisht. Dhe sa pasaj gazetari vë gjumën e tij dhe krijonte një profil, një identitet tij pas radio. Mendon se është më mirë që një gazetar të hyjë fillimisht nga porta e radios? Për ata që duan të bëhen gazetar televiziv, sidomos, unë them që porta e parë ose dhoma e parë është radio. Kontakti me mikrofonin. Shumë, sepse aty ne kemi mundësi pra të prekim edhe anën e padukshme të njerëzit, anën shpirtërore të tij dhe u mendoj që një lajm sado i fortë tet, sa dohet të lërë, po them, atë që ai pritet të japën, një lajm sa dohet i egër të jetë, gjithsesi ka brenda edhe atë pjesën e ndjeshmërisë. Pra, dhe pasaj, kur radio, kur mikrofoni i afrohet njerëzve, unë kam përshtypjen që, dhe kur flitet pasaj për jetën e njeriu, për ato orë të cilat është e vështirë të sillen televizion, sidomos, kur mikrofoni hapë dhe ti je jo vetëm Tiranë, po je edhe në Vlorë, je edhe në Kukës, je edhe në Athinë, edhe në Romë, deri në Gjermaninë e Largët. Kur ai, domethënë, e ndjen vetëm një lloj si shpinë e tij, kjo përmes fjalës gazetarit. Kur ti ditë prekësh zemrën e njerëzit, kur ti flet për sekretet e jetës si, kur ti përcjell pikërisht ato mesazhe që ai ka për të përcjell ose për të sjell tek vetja, tek miqtë që rrethojnë, tek fëmijët e tij, edhe kështu me radhë. Kur radio pra bëhet e prekshme, kur ajo hap zemrën për dëgjuesin, nuk ka më bukur edhe. Prandaj do të them që radio është një magji e madhe. Pra radio të bën më të thellë. Shumë. Të detyron të ulesh studios çdo ditë. E kuptoj. Në këtë moment televizioni është imazh edhe fjalë natyrisht. Radio kërkon që gazetarët jetë shumë i përgatitur. E vërtetë. Shumë i përgatitur. Edhe duhet të ketë një fjalor shumë të shumë jashtëzakonisht. Të zgjedh. Kjo fillon, nga përgjeshmëria që ka gazetari. Prandaj dhe gazetarët i ndihmon shumë, sidomos në këtë drejtim. Atëherë kur themi fjalor, kam përshtypjen kemi fjalën libër, letërsinë, artet, muzikën dhe kështu me radhë. Sepse ne di varemi të dy kemi marrur gazetarinë dhe gjurë letërsi kemi marrur. Pra, një fjalë ka disa sinonime. Është bukur të vendosësh sinonimin e duhur. Po, më të sjellë. Mos po, mos thua shtatë. Po, fjalë vjen, mos thua më mirë. Mos themi një pemë ngjyrë jeshile. Po them një pemë e gjelbërt. E bukur. Ose një pemë e blerët. Ka disa sinonime pra dhe këto. Ne kemi një gjuhë vërtet të pasur. E kemi. Realisht e kemi të pasur. Me gjithë izmat që kanë vërsur. Po, është e çuditshme. Kemi një gjuhë kaq të pasur, po që e flasin shumë thjesht. Si shpjegohet? Kjo shpjegohet me atë pra që tha të juve që ndoshta nuk kemi një popull që dinë flasim edhe me figurë, siç flasin italianët, fjalë vjen, apo francezët, edhe amerikanët. Ndoshta jemi më drejt për drejt. Nuk e di, ndoshta çështje temperamenti? Temperament edhe traditë, mendoj. Edhe traditë? Edhe traditë, sigurisht, po. Sa doj kemi vërtet një pasurit madhe shpirtërore, sepse mjafton të kujtosh që çdo qark, çdo rreth, çdo qytet ka muzikën e ti, ka kostumet e ti popullore, ka këngët e ti, këngët e dasmë, këngët e vajt, të kështu me radhë. Përsëri, kur vjen puna tek shprehja, tek fjala, e kemi pak të ngushtë diapazonin e fjalëve. Pra ndryshe flet një italian, që t'jemi sinqert, ndryshe flet një francez, në gjuhë e salonave, ndryshe ne jemi më të drejtë për drejtë dhe pra ne dhe them tradit, po them edhe çështje kulturës, sepse sa po e prekim çështjen e kulturës që vjen në përmjet artit, librit, e kështu me radhë. Në këto momente si ndiheni më shumë? Si në radio? Das projektimin tuaj, ndjeshmërinë tuaj emocional? Apo në televizion? Në radio. Në radio? Sigurisht. Nuk ndjerë si kur je në ekran në këto momente? Ja, absolutisht. Me që ta të shirë, në studio kemi, janë tre kamera të montuara. Po janë shumë të vogla, në miniatur, dhe vërtet në ndihemi rahat, sepse në imazhin ton, ato vinë si aksesor. Ishte vërtet. Pra ndaj dhe ndoshta biseda shpeshherë këtu merë trajtën e një komunikimi magjik. Po të ishë në televizion, do kishme edhe tjerë elemente. Pra ndaj dhe unë e dua këtë studio. Ashtë e bukur, dhe... Jo sepse e di që është një studio radio, pavarësi se ajo... Eva, jo kam zili dhe ju komplimentoj. Për cilët edhe në ekranet e telishikuzve. Të kuptoj, nga intervista që ju i zhvilloni me kolegë, me miqë, me të afrëm, me të njërë dhe shpanjërë, gjithashtu. Kuptoj që juve, përveç informacionit,
ju keni edhe celsin e hapjes, domethënë të zemrave të njerëzve. Mm-hmm. E pyesin ata për ato që të tjerët nuk i dinë. A kjo edhe këtë që e bën radio, bën mikrofonin. Tani thjesht do t'ju thoja. Këtë që e bën Eva. Thjesht do t'ju thoja që kafeja po ju ftohet. Faleminderit, se ka Fredo. Më kujton në 92-shin kur së bashku me kolegën time Ariana Çatimi kemi shkuar në Itali. Mhm. Aty na prisë një koleg i vjetër, që kishte vajtë ndërkaç në Itali, Ylli Jasa. Mhm. Ylli ishte në lart në veri, ka qenë në Trieste. Dhe kafeja e parë që kemi pirë më të të nesh, ka qenë se ka Fredo. Mm-hmm. Si ju, në studio. Ja, ku po e shionë për sëri. Gimi e gazetar, por lëvron mjaft edhe letërsin. Gjëndesh më mirë dhe mendon se qëndron më afër njerëzve, duke vepruar si gazetar, apo duke shkruar? Ndoshta... Si një shkrimtar, si një poet, sepse ju lëvroni sidomos poezinë. Atëherë, përmes rrjeteve sociale e kanë përcjell atë që letërsia ose poezia ndihmon gazetarin dhe anaseltas. Nuk mund të të ullesh në tryezë dhe të shkruash për diçka, në qoftë se ti nuk e mësuar dhe stilin e gazetarit. Mm-hmm. Pra janë të dyja, janë të dyja paraleleve. Pra në qoftë se unë thash, fjallë e vinë që në moshë shumë të re, shumë të hershme, ajo që kisha pasion që letërsia, dhe jam i lumtur sepse kam pas mësues shumë të mirë në fakt. Nga fëmijëria deri në fakultet, erë më të shkuar. Që të kanë inspiruar. Jashtëzakonisht. Mm-hmm. Në të mendosh që dikur në Tiranë ka pas një palla pionerës, ka pas një rreth letrar për fëmijët, ku dorën shumë shkrimtarë, shumë poetë. Të mendosh që në moshën 12-vjeçare apo 14-vjeçare, mësuesi të të vendosë mbi tryezë edhe si detyrim të lezosh poezi përmendesh nga Sergej Jesenin, mm-hmm. nga Pushkin, Lermontovi, apo lezosh më vonë pasaj edhe Hugoin. Pra e ke kultivuar të leximin në kohë. Dhe kjo më ka ndihmuar pasaj edhe që më orientoi për të shkuar drejt radios, për të bërë gazetar. Mm-hmm. Prandaj edhe u mendoj që janë të dyja tek unë të paktën në mënyrë të pasgjithshme. Letërsia ndihmon gazetarinë dhe anaseltas gazetaria më ndihmon pasaj për pas një vizion edhe një fjalor mm-hmm. më të zgjedhur edhe në gazetari. Tani e kuptoj edhe atë pasionin tënd për të shkruar reportazhe. Është gjinie mrekullueshme edhe faktikisht. Jo vetëm në radio, e kam lëvuruar edhe në televizion. Sigurisht. Edhe kur kam punuar në Alsat para 7-8 vjetësh, kam realizuar gati 100 telereportazhe. Mm-hmm. Me kolegun Arjan Negro, operator shumë i mirë dhe. Po të më falë dhe ideve që kishtë drehtuese atë televizionin, që më darë e mirë njohur Mira Meksi. Mm-hmm. Kime realizuar një cikl shumë të gjatë në reportazhës në Shqipëri, kilometri X të loj. Dhe aty një lëshin radio, pasuria reportazhës ishte përveç se fjallës, intervistave, aty ku ne shkonin, që mos në zonat rurale më shumë, atë zonë arkeologike, edhe imazhin, në cilin dhe imon këtë për të ilustruar. Mm-hmm. Mendimin e njerëzve, por edhe vëndi ku ti e. Nuk mund të shko shfjallë e vjenë në mbrapa dajtë, në një fshatë saktuar dhe mm-hmm. të thosh që jam këtu, pa të reguar edhe geografin, në cilin ndodhe dhe i fshatë, pa të reguar numre banorve që jetojnë atë fshatë, pa të reguar mënyrën jetesis atë i fshatë, pa të reguar standartet pra, çfarë ndodhë në kohën në tranzicionit, pëse kam praktisur njerëzit fshatin, edhe janë dëndur gjithë në qytete, ose edhe jashtë Shqipërie. Këto, një gazetar i mirë, do t'i përcjellë jo vetëm përmes fjalës, por edhe përmes imazhit. Mm-hmm. Dhe këtu të ndihmon pasaj kamera. Mm-hmm. Sa mallë ke për ekrane? Apo më shumë për mikrofoni? Për mikrofoni, sigurisht. Është më magjik, po. Mm-hmm. Sepse aty, të ke fundja, jam më shumë vetvetja, kjo është mua. Në televizion ka shumë zëra, që të ndihmojnë goxha. Mi po kam një mangësi, unë nuk bëjt do të stand-up e përshomon. Aha, ne, më... je i sinqert për të që thua. Po, sigurisht, e kam pak përstyrë. Kjo sepse je pak emocional? Ndoshta, ndoshta në radio jam... jam më i lirëshë. Shumë i lirëshë. Mm-hmm. Dhe ndjej si pjesë të trupit, si pjesë të shpirtit në radio. Mm-hmm. Në përgjësi, ne jemi një vënd që provojmë talente, në gazetari, në letërsi, në të gjitha sfera. Por e që më bënë çudi është fakti që demokracia në Shqipëri shikohet si festivali mediokriteti. Si shpjegohet, Gimi? Ju si gazetar, si krijues? Sepse si shpjegoni këtë? Unë shpjegoj Eva këtë në radhë parë mbi kriterin e vlerësimit të atyre që përzgjidhen për punuar, për të qenë gazetar, për të qenë talente, për të qenë këngëtar, piktor, e kështu me radhë. Mm-hmm.
shqiptarët që janë edhe ata njerëz shumë pasional, natyrisht, që duan të kenë të gjithë diplomën xhep. Të gjithë prindërit duan të kenë fëmijët artist, të bëjnë gazetar, të bëjnë jurist, të bëjnë doktor, të bëjnë ekonomist, kështu me radhë. Harrojnë që në fund njeriu ka një prirje dhe kjo është ajo që duhet bëjë një prind. Ai duhet zbulojë prirjen e fëmijës së tij. Mos e orientoj gabim, sepse ata mund të diplomohen, mund të marrin 10 diplomë. Ata mund të jenë edhe shumë skenik, mirë po problemi është se nuk është brumi i mirë. Një pyetje pak naive. Diploma e përcakton inteligjencën tek njeriu? Jo, mendoj edhe kur. Inteligjenca shpeshherë është e lindur, por edhe duhet ndihmuar që të zhvillohet. Sepse unë jo edhe njerëz që kanë një zgjuarsi shumë natyrale, ndonjëherë i superojnë dhe ata që kanë marrë shumë diploma. Jo, është vërtet ajo, dhe ka dhe plot vërtet ka edhe njerëz në fushën e gjenisë së krijimit, të cilët janë pa diplomë. Që kanë dhunë tjera të havashme. Duke nisur nga Molieri për të ardhur tek Steve Jobsin, edhe të tjerë me radhë, pra që janë me shumë mesme. Shumë vërtet të gjetur. Por fakti është që fal inteligjencës, fal pasioneve që kanë ata edhe kërkesave ndaj vetes, ata e tekalojnë diplomën, pra. S'është nevojshme të kesh diplomë për që një poet i mirë, për që një piktor i mirë, për që një balerin i mirë. Natyrisht, shkolla është ajo që t'jep çelçat, që të mëson dhe të orienton. Nga duhet të shkosh, nga janë shtigjet e padukshme që ti duhet të kalosh dhe duhet të prekësh më vonë suksesin. Por do të inteligjencë. Ne kemi qenë gjithë në zemës, në shkollë, edhe në fakultet. Edhe jo më kotë ne qoni edhe mjatë nga shokët tanë, që ose të i kujtonë. Erdhe kjo psikopatë, ose erdhe kjo që lezon shumë... Peshkopi, bravo. Sepse mjafton të i bëjë një pyetje logike, dhe në njërë dorëzohet. Nuk mjafton, pra duhet inteligjencë, më tepër se sa... Por dhe vullnetit, natyrisht, që ndimon inteligjencë. Si arrijet, për shumë, qëfar do të këshillon të... Vullnetit i pari. Agim pipa... Vullnetit i pari, jo. Duke i bazuar për vojës tuaj. Vetëm vullnet. Vetëm vullnet. Vullnet, më tenë përqëndurën bi libra. Vullnet për të prekur sa më shpejt ato që ti dëshiron të prekësh. Se fund-fundit karierë do thotë të prekësh suksesin. Që ti të lesh gjurmën tënde, të kesh një identitet tënde. Dhe kjo arrit vetëm me vullnet. Kjo arrit vetëm me vullnet të punosh shumë. Joseph Levien, një vajzë të re apo një djalë të ri i krijuat mundësi të punojë në radio apo në televizion apo në një gazetë të madhe. Të mos mendojë që puna është vetëm 8 orë. Absolutisht, jo, nuk mjafton. Një tjetër gjë që vihet re, në përgjithësi, po jap disa konstatime që edhe personale, po në përgjithësi edhe që vijnë nga komunikimet që un kam me rrethet sociale. Ajo që vihet re në Shqipëri është që shqiptarët e kanë shumë të vështirë të pyesin, të bëjnë pyetje. E kanë shumë të vështirë të pranojnë ignorancën e tyre në një fushë. Pse vuajmë ne nga kompleksi për të ditur të gjitha? Sepse kanë përshypin, janë shekut ato që ndikojnë në mënyrë instinktive pastaj tek shqiptari. Ai ka humbur shumë kohë. Pse kjo mani? Ai ka humbur shumë kohë dhe ai dëshiron t'i prekë të gjitha gjërat menjëherë. Po se pa mundur të prekë të gjitha gjërat. Ndoshta e inkurajon, po e inkurajon vetë sistemi i shoqëror që kemi ngritur me këto vlera. Jemi akoma në tranzicion, mendoj. Mendoj se ndikon dhe vetë ky lloj sistemi në farmë. Ndikon, pra. Unë mendoj që janë borxhën thonjëza të shekuve këto që tashmë shqiptari ndjen veten e tij të lirë dhe mendon dhe dëshiron të arrijë gjitha me një herë. Dhe pastaj vrapon dhe pyet dhe ka guximin ti bëj gjitha. Mirë, po edhe sonon, pa të drejtën, edhe sonon. Plus pastaj varet nga tipat. Ju keni pasur zotin Dragoti, profesorin tonë. Po, është mik i emisionit tonë. Besoj se Monti më të shpjegoj edhe më mirë, edhe përse të akon karakteri tipave, ato 4 tipat e famshëm, që i shpjegon dhe psikologjia, pra, pse një person është shumë kurios dhe ku do të dali me pyetje që bëmë. Por unë mendoj që është vërtet sistemi, është kohë, është historia ajo që ka ndikuar, sa pozitivisht, aq edhe negativisht tek shqiptari, në cilit, si thotë të kur, ka dereja, po e kemi harruar dhe një të varkë, shqiptari, atë gjënë më të strejnë kishte pushkën, edhe tokën. Ose si është ajo, e famshmja, vargjet, shkërkon të shqiptari në shekuj, pak buk, pak krip dhe pak hekuj. Realisht, qëfar po kërkon? Jo, tani kam përshybin kërkon. Mendoj se shqiptarët e kanë të qartë se çfarë kërkojnë në këtë realitet. Po, është vërtet. Tani ata kërkojnë. Fal lirisë ata kanë fituar, tani ata kërkojnë më shumë nga vetja tyre. Për veten e tyre dhe për fëmijët e tyre, sidomos, edhe për shoqërinë shqiptare. Agim pipa. Megjithëse pak në kaos, po gjithsesi kanë përshtypjen që ata tashmë janë orientuar drejt ato që quhet sistem politik i kapitalizmit. Ne flasim konkretisht. Agim pipa. Konkretisht në këtë realitet, çfarë kërkon?
Unë duhet të mbaj përsëri gjallë apo ndezur, pasionin për veten time edhe për njerëzit që më rrethojnë. Që do thotë, unë duhet punoj edhe jam gjallë akoma, gazetar deri në frymën e fundit. Nuk heq dorë, nuk largoj dot më fjalë nga pasioni. Ti je gazetar, do thotë që të punosh për të vërtetën. Dhe kjo është një mision që njeriu i vendos vetes tij. Po sa i vërtet është ai Gjin Pipa? Mendoj se më tepër se unë mund të flasin ata që më njohin. Mendon që mendon se një gazetar i mirë që përçon të vërtetën në radhë të parë e ka njohur mirë edhe vetvete. Po them se po. Është pamundur që ti tentosh çështë tek e vërteta, pa qenë vetë i vërtet. Në rast se ti do veprosh me artifica për të dhënë një lajm, për të shmangur se dalë se këtu isha i deputeti, mos e them dot këtë gjë. Dalë se këtu mbrapa është ai politikan dhe mos më thot në gjë mbrapa. E kështu me radhë ti largohesh nga e vërteta. Kjo pastaj atrofizon, mendoj unë, edhe punën e gazetarit. Edhe të cilit do që punon, qoftë kënë punë shteti, qoftë punë private. Njeriu pra do të jetë i vërtet në radhë parë veten e tij. Dhe nga e vërteta e vetësi, a i kalon të ke vërteta e përgjithshme. Në fakt, ti jeshi ndershëm e vetën, unë e shoh si një ushtrim të këndshëm, Gimi. Nuk e di se nëse dhe ti e shikon si një ushtrim të tillë? Da, apo të e kam ushtruar, e vështirë, po e kam ushtruar me kash. Do t'jesh pa tjetër, që dhe mos në këtë punë, po në gazetare, do t'jesh ndershëm pa tjetër. Po për cilë një tjetër konstatim që vjen nga kjo realiteti dhe më pëlqen që të marrë edhe mendime nga një gazetar me përvojë. Ajo çfarë bie në sy në realitet është që në përgjithësi njerëzit më tepër se të torturojnë për të gjetur vetveten në këtë realitet torturohen me politikën. Më tepër se të kërkojnë temperamentin e tyre për gjetur linjën e tyre për të qenë produktiv në këtë mjedis, se torturohen më shumë me politikën, si shpjegohet? Çfarë makti, sepse për fat të keq unë konsideroj politikën si një gjandarm. Dëmetroshi i ka vendosur duart në fyt shoqëri shqiptare dhe nuk e lejon të hecit për para, e pengon një zakonisht. Nga politika, ne dim tashmë del legislativi për kryojt parlamenti ose kuvendi. Nga politika del ekzekutivi, nga politika del sistemi drejtësis, nga politika zgjidhet dhe votohen edhe të gjithë një institucionet e tjera shëtërore, ku njerëzit përplasen gjithë ditë. Me këto institucione. Përplasën me zyrën e punës, ku nuk gjejnë punë, përplasën me ambulancën, me spitalin, përplasën arsimtarët me dyert e shkollave, dhe kështu me radhë. Dhe gjithçka e vendos politika. Në qoftë se ti nuk je militant apo dëshamirës një X partije politike, për shkak të krizës që ne kalojmë, si shoqëri, ku dallon mbi gjitha kriza e papunësisë, mendoj unë, atëherë, ky është i lidhur dhe i ndërvarur nga politika, ta ke mirë me X politikan, me X parti politike, sepse më ndihmon që unë gjej një vend pune, e bën edhe përmbietes. Dhe kështu pasaj fillon edhe deformimi i njeriu, mendoj unë. Nuk janë të pakta rastet. Do të thënë, gjithmonë mbas çdo fushatë elektorale, mbas çdo fushatë zgjedhore, ne gjithmonë ankohemi se zgjedhjet u manipuluan, njerëzit kanë shitur votën, parti politike e blen votën dhe kështu me radhë. Pra, politika mendoj është një ankth i tmerrshëm për njeriu dhe nuk ndodh siç ndodh në vende fshinja. Flas për Italinë edhe pse jo edhe për Greqinë ku ka më shumë demokraci. Po, është. Ku politika diskutohet vetëm. Vendi protestave. Po, sigurisht. Ku dihet zëri i shoqërisë civile. Po, sigurisht, po. Dhe ajo që duhet të them është kjo që për fat keq në këtë periudhë tranzicioni, ajo që bie në Shqipëri, dhe ne nuk e di nëse je dakord me mua, po. Në Shqipëri tani ka dy grupime. Njëri është shumë i vogël, ku janë ata që zotrojnë kapitale dhe më tha. Grupime më madh janë ata që disponojnë shumë pak kapitale dhe ne nuk kemi një shtresë të mesme. Siç kanë Italinë, siç kanë Gjermaninë, siç kanë Norvegjinë, në Suedi, kështu me radhë. Nuk e kemi akoma. Nga shtresa mesme mendoj. Nga shtresa mesme pastaj mendoj lind edhe shoqëria civile. E vërtet. Dalin organizata, dalin shoqata. Është kjo shtresë që mban edhe peshorin. Po sigurisht po. Më thuaj, lutem, më thuaj nëse ti, domethënë, je e njohur ke informacion. Në sa raste fjalë vjen partia që është pushtet, kur merr një vendim, mban afër saj edhe po them njerëz nga shoqëria civile. Po thyse zero impact. Politikani pra vendos vetë. Sigur, po bëhen ca përpjekje apo janë thjesht shfaqje? Kam përsëritur që janë shfaqje më shumë edhe. Jemi larg akoma. Larg sa kohë edhe shoqëria civile. Në çdo se fjala vjen një fondacion fiton një projekt nga Zvicra, ku keni qenë ju.
do t'i duhet patjetër që të marrë një rekomandim plus edhe nga organet ekzekutive. Mm-hmm. Po në rast se ai që ka propozuar për një projekt të tillë, që anon më shumë nga liria e njerëzit edhe nga perspektiva e njerëzit, bie ndesh me atë që ka në dorë t'i japi okein, atëherë ai, domethënë, pazë, jep një minus, edhe ai nuk e fiton të projektin. Mm-hmm. Kjo është një realitet. Pra, edhe shoqëria civile është në një trështit jashtëzakonshme të politikës. Mm-hmm. Dhe ata bëjnë gjasme sikur kanë aleatet e tyre nga shoqëria civile. Ajo që unë përshëndes është protesta e fundit që bën shqiptarët, mm-hmm, kundër armëve kimike në Shqipëri, i ka qenë vërtet befasuese. Mm-hmm. Ka qenë befasuese, shumë e bukur. Po, nuk ishin ato apo të në shoqatat që e organizuam më tepër, sesa vetë vullneti dhe etja për liri, sidomos e ndjeshmëria qytetare, më tepër. Ndjeshmëria e rinis sidomos edhe. Mm-hmm, mm-hmm. Dhe unë kam besim që është rinia ajo që të sjellë progresin në Shqipëri. E shikon me besim? Shumë. Vetëm të rinjtë. Janë më të emancipuar, më shkolluar sa ne në kohën tonë ku ishim të rinj. Janë më të guximshëm se ne. Ata pra kam përshtypjen se nuk kanë frikë, e kanë vrarë frikën. E vërtet dhe përbën një mentalitet krejt ndryshe nga ajo çfarë ne në një farë mënyrë jemi edukuar. Ata mendojnë krejt ndryshe, kanë përshtypje. Sepse ata nuk kanë një autocensurë brenda vetes, siç kemi kaluar pra, ne diku. Le ta quajmë gjaku i ri në farë mënyrë, ëh. Bën një riciklim. Është vërtet. Pra fëmijët tan, un jam shumë i kënaqur, shumë i lumtur, domethënë që kanë tjetër koncept për jetën, ndryshe kanë ne. Mm-hmm. Sepse thash, atyre i mungon autocensura, e cila e pengon në mënyrë të tmerrshme njeriu të bëj hapa përpara. Jo atje, mos këtu, jo këtu, e këtëre më rrallë. Nësa, këllemi në vajzët e mija sot... Janë më të guximshëm, janë më të guximshëm. Më të qiruar. E vërtet. Më të guximshëm për të vepruar. Sigurisht, pa, pa. Pa i matur rëziqet. Po, naturisht, një brezit duhet për... Po, të agim pipa, të brezi... Ynë, përgjësi, gimi. Guximi moral shikohet më tepër si një ndjenjë detyre, apo është dhe fruti inteligjencës personale të gjithkujt. Mendoj se vin janë të dyja bashkë, mm-hmm, pra është edhe inteligjenca e njeriu, që e them siç citova në fillim. Dashuria për lirinë është një njeriu gjithmonë tjetër i guximshëm. Mm-hmm. Dhe kjo, pra, liria është ajo që ushqen njeriu vazhdimisht, që e bën që të ketë një përgjithshmëri të lartë në vetes, e shtyn edhe të pasurojë atë inteligjencën tek vetja, të cilat pastaj japin dhe guximin. Mm-hmm. Për të prekur ose për të arritur më shumë se kaq. E the bukur, liria është përgjithësi, përgjithësi e madhe, por me që po shojmë në realitet, kjo dhe i lirie, sikur nuk po shikohet në këtë loj konteksti. Gjithësi, pa më hurë... Pra, kjo loj lirie ka dhe në guxim, i ka dhe në guxim krimit. Edhe kjo është një tjetër pjesë e erë, do thoja unë në shëkërë shqiptare. Fillimisht ka ardhur, mendoj nga defetet e mëdha dhe serioze që ka politika, e cila, duke u kapur fort mbas vetes saj, mbas fitimit së rëmos mbas parasë, sot do thotë që ti je politikan, që ti je deputet apo të bësh ministër, zëvendësministër dhe kështu me radhë prefekt, kryetar komune, do thotë që mendosh për fitimin tënd, për përfitimet e tua personale. Dhe janë nën më janë pasaj gjithë detyrat e tjera që ka një qeverisës, një shtetar, një ligjvënës kështu me radhë. Dhe kështu pasaj gradualisht shoqëria kalon në kaotizëm të madh. Në kaos pasaj natyrisht do të kemi edhe këto që të përndodhin sot. Nëse të mersën me ndoshtë dhe më thënë që në 2014, në kur popu i tjerë ndërrojnë për më shumë begati, për më shumë standarde jetese, ne përsëri jemi kapur tek territori. Mm-hmm. Ne nuk e dinë që fa ndodhë për te kësaj studije. Po zë ditë, për fatë keqë, ne ndjejmë shpërthim territori në Filan, në komisariat, shpërthim territori X, biznesmeni, shpërthim territori këtu, të vrarë nga pluma rikoshet, njerëz pafajshëm, dhe kështu me radhë. Është kaotizëm, mendoj pra, ai që stimulon shumë edhe krimin. Mm-hmm. Dhe ka një moment, si që shëta një fjallë e vinë, që edhe shteti ka të vështirë të kontrolloj krimin. Sa do për bëhen hava guzimshëm, dhe unë duhet të mirë kuptoj, më të ndrejtën. Ata që sot kanë në dorë rendin dhe sigurin, duke që përpunojnë, faktikisht. Dhe më vjen mirë për këtë, sepse gjithsesi ka të bëjë me jetën tonë, mm-hmm, jetën e fëmijëve tanë. Por tashmë krimi ka marrë për masa të mëdha dhe është shumë e vështirë që të kalojë në drejt ligjit, drejt zbatimit të ligjit. Ajo çfarë bën përshtypje, Gimi, më pëlqeu në fakt argumentimi juaj. Por ajo çfarë bën më tepër përshtypje në këtë realitet, në masën e popullatës, është që më tepër
se të ndeshësh njerëz me kokën plot me mendime, çuditesh që ata kanë kokën të mbushur plot me bindje. Kjo sepse ata janë bërë pjesë e propagandës. Sa që thash pak më lart, sa nga mungesa e kulturës, sa nga mungesa e punës, po them, hapur fare, ai detyrohet domethënë që sklavërohet, thonë sa përpara një X personaliteti që ka mos i ta ndihmoj. Dhe ai shkon domethënë për fat keq kemi bërë me turin e nisës, su që ne nga vete dashi, andaj vete dhe kopeja mbrapa. Në mënyrë krejt pavedishme. Ate u zonë... Po si do t'ishte më mirë që dashi të ndishte kopejnë, në? Naturisht, nisës e shumë... Mund të ndodhi kjo, pak e vështirë në tyke. E ka shpeguar shumë edhe unin edhe esin. Edhe aty futet pasaj edhe pjesa individit edhe pjesa e shoqërisë. Thotë nisës e madhe. Por më ndoje që këtu s'ka më kohë tani, në demokraci s'ka më kohë për përdeshur të mëdhenjë, me kokat forta që përplasin vazhdimisht njëri tjetrin. Po që kam sistemin kapitalist apo demokratik në vëndet tjera përëndimore, që kam italin. Brenda një viti kemi tre qeverin. E kuptoj. S'ka të bëjfar aty roli, po themi, aty që drejton qeverin. Gjë lidhet me aftësi, fati i Zotit për ta realizuar një program. Dhe mos harrojmë dhe shoqëria, pra që nuk është një turm. Sado që përdoret shpesh kjo fjalë, pra populli është turm, jo, mendoj që kanë tjetër sens ata. Sado që ata shpesh bien për atyre, siç kanë fjalë vjen populli madh gjerman. Kto përdoren kanë përshtypjen sepse edhe vetë ne si populli jemi pajtuar me këtë. Pajtohemi pra. Ta përqend merremi shumë politikën. Na ka rëndosha të diktaturat të sens gabuar. Po ju personalisht dimi bindjet si i shikoni në vetjen tuaj? Si propaganda apo si burim veprimi? Po, është kjo e dyta, Eva. Është burim veprimi më tepër se propagandja, se besoj, megjithëse ne punojmë në media, po medias nuk duhet t'ia kurse si fjalën ose ngjyrimin propagandistik. Po, jam veprimet ose që të mendosh se media duhet të jetë më informatore apo edukatore? Të dyja duhet të ketë, sepse ne dimë tashmë që një media mbasi bën informimin. Në çfarë se dhe edukimin? Atëherë, një media e mirë, mbasi bën informimin, e ka për detyrë pas e bëhet opinionin. Në përmjet opinionit, pasaj e bën edhe edukimin e saj, e shoqërisë vetë. Kjo është alfa, kjo dihet në gazetari. Pra, gazetaria fillon me lajmin, me raportimin, ashtu, pasaj vijon me opinionin, pasaj vetë tiu ka vlerë tek edukimi. Pa diskutim që prandaj edhe media quhet kolonë e katërt në një sistem demokratik. Sepse ka një peshë jashtëzakonisht madhe. Luajnë rol shumë të madh në atë që quhet gjithatë dhe juve, në edukimin e njerëzve. Në rast se media do t'i orientonte gjithmonë vetëm nga kronika e zezë, që për fat keq po na ndahet çdo ditë, atëherë edhe njeriu fillon edhe shungullohet në tru, në mendje. Edhe fillon tërheqje, vetvetësi, fillon frika, fillojnë gjëra të tjera. Është një edukim jo i mirë, mendoj unë. E kuptoj. Po kur dora e gazetarit zëvendësohet me dorën e pushtetit, si mund ta quajmë në këtë rast? Këtë gazetar edhe edukimin që i përçon në fakt tek auditor. Gjithçka varet nga ata që i bëjnë median, Eva. Pra ka gazetarë që janë thjesht të punësuar në një media, ka dhe gazetarë që siç thashë edhe pak më lart, duke shkuar drejt të së vërtetës, nuk pranojnë. Në përmend bëjnë një raportim ose bëjnë një lajm ashtu si kundër duan ata që e bëjnë. Ndonjëherë krijohet ideja, po kjo nuk është 100% e vërtetë se ka plot raste, që një gazetar është i pavarur vetëm kur ai nuk është i lidhur me një institucion mediatik. Në fakt që nuk ekziston. Ja, unë për shembull jam në këtë institucion që drejtohet nga Zoti Ullin Droqi, ndihem shumë e lirë. Edhe unë freelance ndihem në fenë. Përsëri e lidh me atë që bën. Po se krijohet kjo përshtypje. Edhe një herë, kjo sipas meje. Përsëri ka të bëjë me atë që krijon, një televizion, një radio, një gazetë apo një revistë madhe. Ju pse gjendeni jashtë? Jashtë po, për momentin institucioneve mediatike, zgjedhje apo janë të dyja, edhe zgjedhja edhe mospranimi, sepse për hir vërtetës do të thënë kjo që për shkak edhe të moshës, për shkak edhe të asaj që të mospranimit të kompromisit, shpeshherë edhe me ata që kanë televizionin apo radion, atëherë vjen të dyja, vjen edhe një lloj shkëputje e përkohshme natyrisht. Mjafton them kaq për shkakun që pa herë të fundit kam qenë kryeredaktor tek Anishi. Tek Anishi kush këtu pranë jush në Kino Studio. Pra. Me vonë momentin kur vetë pronari i televizionit të dikton
rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve, kjo ndodhi në 2011. Mm-hmm. Pra në zgjedhje vendore, ai nxitonte prapon dhe më thoshte aty në telefon, "Gimi jepe lajme që fitoi ky." Po. Donte e prit. Po, ta konfirmoj mirë. Patjetër. Është domosdoshmë pra që një lajm konfirmohet të paktën nga dy burime. Mm-hmm. Po mëson nga tre, të paktën nga dy burime. Si jemi në fund. Po di unë thoshte ai, po, mfal. Pra, në momentin që ti nuk bën kompromisin, ai pastaj ai të ndëshkon. Mhm. O kemi shumë historira për të treguar Gimi, nëse do të vazhdojmë. Jo, është kënaqësi që sinqerisht për çfarë na dhurove për auditorin e Radio Televizionit Orange. Faleminderit shumë Eva. Ndoshta do të kemi ndonjë mundësi tjetër, pse jo? Unë uroj që të gjesh veten sa më mirë në profesionin tënd të cilin ti e dashuron, që është gazetaria. Mirë, ndjekim shtypin e ditës. Në këtë moment e pas pak do të kemi një tjetër personazh interesant, do të kemi Arben Morinën. Përsëri në Mëngjes Ekspres, mbasi lexuam shtypin e ditës. Unë tani po vazhdoj të shijoj kafenë e dytë. Ky në këtë emision konsumoj shumë kafe, por i shijoj sinqerisht sepse janë të ftuarit ata që ma bëjnë bisedën shumë të këndshme dhe nuk e ndjej fare. Kam një tjetër personazh, një artist shumë i kompletuar. Ai vjen nga bota e imazhit, nga arti figurativ. Është piktori i mirënjohur Arben Morina. Ka një karrierë të shumashme, sidomos jashtë kufive të Shqipërisë, por së fundmi në 100 vjetorin e pavarësisë ai bëri, si të themi, një, unë do ta quaja gati-gati, nuk e di, ti mund të futesh patjetër në librin Guinness për atë bumin e madh të vizitorëve që pati ekspozita juaj për sa i takon firmtarëve, portreteve që ju kishit realizuar të firmtarëve të pavarësisë. Faleminderit, erë elegante në gjitha drejtimet. Erë që drejton me kaq finesë. Prandaj po mendoj se ka gjatë. Që drejton me kaq finesë këtë emision dhe që bën për vete një mas të tërë njerëzish dhe kjo është një dhunti e jotja intelektuale dhe njerëzore. Mirë, dhe kur ma thot një artist, sinqerisht po bën të ndihem mirë. Këto fjalë që doja t'i shpreha. Por përsa i përket ekspozitës së 40 filmtarëve ishte komplet produkti imi, ideja ime, realizimi im, por pavarësinë e kisha në familje, kam gjyshi një ndër filmtarët e pavarësisë. Rrjet nga një familje patriotë. Por intelektuale dhe fisnike, por a ishte me të vërtet një bum, me ndohet rrët 400.000 vizitorë, së shparë në jerë, nuk të vatë fjatë shumë për vetën. Nuk të pëlqen? Pëlqen të tjerë të vlerësojnë para se unë të... Das, por që ishte një realitet i pamohsh. E kishe të menduar? E mendoja prej kohësh, thash, e kisha pavarësinë në familje dhe nga cmimet ishin të brëndshme të thella, nuk ishin nga cmimet të jashme apo të importuara, po ishin të ndjera shumë, shumë të thella. Po 20 portrete, mendoj që janë shumë. Dhe të realizosh një portret nuk është e lehtë. Një portret nuk është i lehtë, është gjini ndër më të vështirat. Mendoj që ndër më të vështirat dhe është gjini, mendoj që po humbet në kohë të sotshme. Unë po i rikthem, po i rikthem dhe me shumë forcë portret dhe me dashuri të madhe. Këtë bësh me karaktere njerëzore, me thellësi të karaktereve, me personazhe të ndryshëm, me karaktere me identitet të përcaktuar, siç është portreti. Mendon se ndoshta influencon edhe vetë fakti, them, kjo është një konstatim që ndonjëherë nuk lëvrohet për vetë faktin sepse edhe piktorët janë lodhur me karakteret njerëzore. Mendoj që ndoshta koha, historia, jo, shumë të drejtë ke, po do t'i përgjigjem me pak fjalë. Mendoj që çdo njeri prej nesh, sidomos unë si artist, kam një mision në jetë. Në radhë të parë,
me njerëzit, duhet punuar pareshtur, duhet punuar deri sa të jetë jeta. Mm-hmm. E fjalë, në këtë drejtim, unë kam një mision timin dhe unë punoj me ta, unë krijoj marrëdhënie me ta, unë i dashuroj ata. Mm-hmm. Fjalë, në çdo hap që njeriu bën në jetë, duhet ta dashuroj. Dhe me njeriu duhet nisemi nga dashuria, nga pozitiviteti dhe të krijojmë këtë marrëdhënie, këtë raport, edhe pse është e vështirë, prap mua më pëlqejnë sfidat, mm-hmm. siç edhe ti të pëlqejnë. Më fole pak përpara, të pëlqejnë sfidat, të pëlqejnë vështirësitë dhe do t'i kapërcesh. Ëh. Mm-hmm. Por provokimi ishte shumë fin, shumë i bukur. Megjithatë, un kam përshtypjen se një nga sfidat tuaja më të forta ka qenë ajo jashtë kufijve të Shqipërisë. Ju keni jetuar për një kohë të gjatë në Itali, e keni lëvruar pra artin e pikturës në qytetin, do të thosha. Do thosha simbol të artit, siç është Firenze. Në zemrën e artit. Mhm. Ka qenë e lehtë? Un e ke marrë me sportivitet, je gjendur natyrshëm, se në fakt vetë qyteti ta afron këtë gjë. Unë Firenzen nuk e pash si diçka jashtë toksore apo diçka që unë nuk mund ta përballoja. Mm-hmm. Në Firenze e përsëris, unë nuk vajta dhe u bëra në Firenze apo jashtë kufive. Unë isha këtu një ndër piktorët më të njohur në Shqipëri, mm-hmm. me një aktivitet shumë të madh para 90-s, me çmime nga më të ndryshmet, në të gjitha ekspozitat pjesëmarrës që në moshën më të re, që 90 vjeç. Në Firenze nuk e ke ndier veten si piktorin në miniatur? Absolutisht, jo, edhe pse hyra në majat më të larta, në familjet më të mëdha fiorentine, hyra... Mm-hmm. Si mundet? Nuk është të thjeshtë, mendoj që cilësia të fut pa shumë rekomandime, cilësia të fut nga njëherë dhe fati është ai që të ndjek, po cilësia gjithmonë lidhet, fati lidhet me cilësin. Mm-hmm. Fati pa cilësi nuk mund të... Po duhet edhe pa guxim. Guxim po, por mendoj se intelektualët e mirëfillt nuk e kanë guximin, duhet jenë gjyëtarët e perlave, që t'i gjuajnë këta intelektual dhe t'i thithin mas vetës, sepse këta bëjnë çudira, krijojnë dhe frontet pune, që ne këtë se kemi diskutuar, hapin frontet të reja pune. Me i fjalli ju them dhe drejtuzve, merin i vlerat, sepse këta ju krijojnë mirëqenie, ju krijojnë prosperitet. Keni fatë të... ose mendoj, më sak do të qëndronte, mendoj se jeni talentuar për të pasur fatë? Kam dhe s'kam fat. Nuk do thoja që kam, po un jam shumë këmbgulës. Këmbgul në atë që bëj, këmbgul në objektivat e mi, këmbgul në atë që dua ta arrij, në qëllimin tim për ta realizuar. Mm-hmm. Dhe kam shumë idera, shumë plane. Me i fjalë mos heqin idet, them drejtën. Jam shumë kreativ. Mm-hmm. Kam një fantazi brenda reales të jashtëzakonshme. Edhe ti je pak crazy. Një fantazie e jashtëzakonshme, kjo më pëlqen. Të shikoj dhe më falë që po e them në Facebook, ti je një njeri që nuk... Ti kur fleti smuresh, ti vetëm lëviz. Ti krijon lëvizje edhe tek njerëzit. Dhe kjo mua më pëlqen shumë. Nuk e diesh, njerëzit që nuk flen, un po ta them, njerëzit si ti kanë çaj japin dhe janë të vlefshëm për shoqërinë, për jetën, për vendin. Mhm. Mirë, faleminderit për këtë kompliment, por unë përsëri do të vazhdoj. Nuk është vetëm për ty, është një mesazh dhe për ne të tjerë. E kuptoj. Megjithatë, unë përsëri vazhdoj që të hyj brenda karakterit të Arben Morinës si artist, si piktor. Jam kurioze, si ishe momentin veprën që do të realizosh? Ne pas kemi ndryshuar rolet, shumë thonë Arben Morina depërtus në karakteret njerëzore. Tashish Eva Idrizllari depërtuse në karakterin e Arben Morinës. Unë jam në pozicion të drejtë, sepse gazetari kërkon të zbuloj. Prandaj thash që je një nuk e di, ke je një thesar i vërtet. Unë mendoj që kam lindur me penel. Mhm. Bukur kjo, ëh? Po. Mhm. Dhe me te lëdroj. Me kaq besoj të lë të kuptosh shumë. Lëdroj me penelin, i duaj njerëzit, komunikoj me ta, me fëmin bëj si fëmijë. Me të rritur bë si të i rritur, me mbretin si mbret, me mbretreshën pashu si mbretresh. Me i fjalë i kam gjitha ngjyrat, gjitha nuancat, dhe këto i përdor fare natyrshëm. Gjithçka buron në mënyrë të natyrshme tek unë. Koncepti i ngjyrave në
si themi në analizat që i bëjnë përgjithsi, do më thënë, pikturës plasë si zhanër, e lidhin me emocionet. Sa emocione, sa i emocionuar jeni ku pikturoni? Ja, si që folja, po, si që folja që unë kam brënda meje, kam gjitha ngjyrat, një farë kaleidoskopi, shumë ngjyrësh, me i fjallë, ku thyen her pas herës ngjyrat, unë jam shumë ndjeshëm si karakterë. E përsëris edhe si jam një luani vërtet. Është veçan, është veçansi kjo tek një piktor? Po, është e lindur, është e brëndshme. Njëri ndjek, për shëmbull, në artet pamore, si që janë në artet figurative, unë jam piktor figurativ, realist, në piktur kemi të bëjmë me ngjyrën, që është elementi bazë apo mjeti i bazë shpresë, kurse në skulptur kemi të bëjmë me formën. Piktura është dimensionale, skulptura është tridimensionale. Do të thotë që skulptori ndjen formën, vëllimin, kurse piktori ndjen ngjyrën. Dhe ndjeshmëria ndaj ngjyrës është ndryshme në njerëz të ndryshëm, do të thotë në artistë të ndryshëm. Dhe unë ndjej ngjyrën, por kur ti këtë e ke të brendshme, ti e çfaq atë po apo e hedh në telajo në momente të ndryshme, e hedh në mënyra të ndryshme. Do të thotë që krijon situata dhe krijon variacion kur ti këtë e ke shumë thellë. Kjo është që e bën dhe artin tim, nuk do thohet veçan nga tjerët, por që bëj një shkëputje ka shumë variacion brenda tij. Nuk ka një llojshmëri. Edhe në një ekspozitë që unë bëj kam ekspozitën me shumë variacion. I kam gjitha ngjyrat siç ishin dhe në 40 portretet e filmtarëve të pavarësisë që mund bie edhe në një monotoni, por nuk rash në te. Unë luajta me portretet, unë lodrova me to. Dikush, një personalitet shumë i lartë, më thriti në zyrë dhe më uroi dhe më tha: "Arben, ishte një buqet me lule, ishte një kopësh si kopshtet e Semiramisit." Faleminderit, i thash. Nuk e dija këtë, por e ndjeva dhe nga vizitante shumë. Në përgjithësi, kur duan të analizojnë piktorët, shpesh herë thuhet për ta që ata e lëvrojnë pikturën si një mënyrë për të harruar jetën, po ndonjëherë edhe si një revolt kundër fatit. Sa qëndron Arben Morina në këtë? Mendoj që piktori apo artisti në përgjithësi është shumë vital, është shumë jetësor. Dhe piktori e lëvron pikturën për të ngjallur jetën, për të mbushur shpirtrat, për të frymzuar njerëzit, për t'i lënë tokës vlera. Këto janë, me i fjalë, një pjesë shumë e rëndësishme që ne duhet ta kuptojmë se ç'është artisti. Ai është një udhërrëfyes, mendoj. Është një njeri i sakrificës që mbush shpirtrat njerëzore. Me vlera është një person i veçantë i cili prek kordat më, do të thojë, të holla të ndjeshmërisë njerëzore. Dhe të prekësh kordat më të holla të ndjeshmërisë njerëzore është shkalla më e lartë e misionit. Sa i qetë është një piktor përballë veprës së tij të përfunduar? Piktori, mendoj, jo piktori, por në përgjithësi artisti nuk ka piktori duke referuar pozicionin. Po, jo, shumë e rëndësishme, po unë doja edhe ta përgjithsoja, të respektoja gjithë fushat e artit. Artisti nuk ka asnjëherë qetësi. Kur flitet për artist, flitet për një artist vërtet, nuk ka artist jo vërtet. I pavërtet është pseudo. Dhe nuk ka asnjëherë qetësi. Artisti. Apo shtypen Arben Morinën e sumur qetësia. Po, si Eva Idris Lloj. Ti je një artiste, nëse vëmë re, çdo njeri që ka veçori apo gjërat veçanta, ne krahasojmë me artistin. Themi për një njeri zakonshëm, a që artisti është ai? Fjallë, mua dhe si çdo artist tjetër të mirë fillt. Po, çfarë kupton Arben Morina me këtë lloj përcaktimi? Pra, kur dikujt, pra, si të themi, japi një përcaktor të tillë. Japim, do të thotë që japim një cilësi. Një cilësi me vetit që ka një artist, në radhë parë njëri fillon me njerëzoren, pasaj dhe ky plus i madh që shkon një shkallë shumë të lartë që quhet artist, që është
si të them, një si pararoj, një udhërëfys në mendim dhe në ekzekutim. Dhe mendoj që është një vlerësim që i bëhet kujdo kur krahasohet me artistin, kujdo që s'ka lidhje me artin, po krahasimi nuk është i pa bazë. Çfarë artisti, çfarë artiste do thoja, në radhë parë, femrat janë më artiste. Pse? Pse? Është, unë, kur dëgjoj fjalën nën, apo kur shikoj nënën, nuk e di se të shikoj një dimension të shumë, shumë të madhë. Dhe mendoj nga njerë me veten, nuk e di çfarë të them, po është një fjalë shumë e madhe, unë, në projektet e mia, këtë fjalë dua ta vë në jetë dhe të realizoj. Kam një projekt shumë madhor për kaninën. Kanina është e të parë vetmi, kanina spektakolare, kanina kryeministrore, kanina e Rugjinës, e Komnenës, e Donika Kastriotit, e Shën Parashjevis, e Ismail Qemalit, e tre kryeministrave, apo shumë më tepër që i dhënë Turqisë, e gjyshërve, stërgjyshërve vetmi. Dhe dua të realizoj një projektin tim ku të rikthehet origjina e qytetit, të rikthehen vlerat për të cilat ne kemi nevojë që janë të papërsëritshme. Po, po. Dhe janë lënë harres në familje. Janë lënë harres. Mendon, por, janë lënë në mënyrë të qëllimshme? Mendoj që si është këtë? Mendoj që duhet mendje e ndritura të lvizin dhe të futen në lojë. Nuk mendoj as mund të vëhem as të qëllimshme, as pas qëllimshme, por duhet më tepër kulturë, që të mendojmë në mënyrë më të kulturuar dhe të mendojmë se çfarë të mirash do na sjellin këto. Na duket në një moment caktuar që ne kemi argjime. Absolutisht janë vetëm fitime. E kuptoj, po. Por unë e kisha këtu. Ju e mendoni kështu, sepse ju e ndjeni nga që buroni nga një familje e tillë, pra. Jeni trashëgimtari, një familje të rëndësishme, qytetare, patriote. Por sa kanë filluar të mendojnë të tjerët, dhe që të mendojnë duhet edhe ta ndjejnë, apo jo? Këtu futet ajo që themi ndërgjegja, vetdia. Po, po, mendimtar, besoj, dhe ideator, keni shumë drejt për këtë që thoni, po, mendimtar dhe ideator, ja, dhe ne këtu, po, po, po shpalosim ide. Sigurisht. Mendime, dhe më vjen shumë mirë që Eva i dizvan, po, emisioni gjithma shpalos ide. Kjo ka qenë e veçantë që unë e kam konstatuar. Faleminderit. Po. Dhe mendoj që mendimtar apo ideator nuk janë shumë. Janë pak dhe nuk duhen shumë. Por idet janë ato që unë e kam thënë dhe e përsëris, që jo udhëheqin botën, po idet udhëheqin universin. Idet dhe ide të realizushme, mendoj. Po ide të realizushme dhe me kostot ullët kanë ideatorët e mirëfillt. Por unë doja t'i rikthesha se ju më folë dhe bëm një lidhje për logike. Femrën. Jo, edhe për femrën t'i rikthesha projektit tim. Unë dua veç të tjerave të ringrihet kështjella, të rigurzohet kanina, të vishen dhe shtëpitë e reja, mund të vishen të maskohen nëpërmjet grupeve arkitektë, pra, artistë. Pra, një lloj identiteti. Por të ngrehe dhe nëpërmjet veprës së arti, e cila prek kordat e ndjeshmërisë dhe për turistin që bëhet më tërheqëse dhe historia nëse ti e shpjegon nëpërmjet një gjëje konkrete, që është vepra e artit. Bukur. Po, të ngrehe dhe figurën e femrës për treguar që ne kemi pas dhe kemi emancipim, sepse femra në kaninë dhe kudo në Shqipëri ka qenë në momentet caktuara ka qenë në drejtime shumë të rëndësishme. Thash në kanin kemi Donikën Kastrioti, kemi Komnenën dhe Rugjinën që drejtuan për 45 vjet, kemi nga kanina Shën Parashjevin që është krijuesja apo përhapësja e kristianizmit në Ballkan. Po, kemi Shën Lefterin, i biri Shën Parashjevis, është kisha Shën Parashjevis në themelet e xhamis Vlorës në qendër. Kemi shumë e shumë figura dhe unë do doja të ngrinim në monumente këto figura për të treguar që vendi ynë ka qenë dhe është një vend i emancipuar. Por duhet bëjmë pak më tepër kujdes, sepse jemi një popullsi 50% me 50%. Ju jeni që t'ju fusim ju zonjë nderuar në lojë kaq bukur. Sepse ndryshe Shqipëria nuk ngrihet. Le të ndalemi pak në një çështje që është shumë e rëndësishme, pra tek çështja kombëtare. Është e çuditshme, Arben Morina.
Dhe më vjen mirë që ju jeni rikthyer ashtu sikur se dhe unë. A dhe u asnjëherë nuk i braktis njerëzit. Por njerëzit e braktisin atë. Ne jemi rikthyer për shkak të të dy. Shumë saktë. Ne jemi rikthyer dhe jemi rikthyer si dhe shumë të tjerë, por jemi rikthyer me dinjitet në dhimbset. Nuk po them vetëm ne, po edhe atyre që janë ande i udhimset vendi tyre. Dhe po shikoj një rikthim dhe një rizgjim të ndërgjegjes kombëtare të gjithë secilit. Gjithë secili prej nesh, si edhe ti që më the pak përpara, e mendove, do të shkoj, do të kthehem të shërbej vendit tim deri sa të jetë jeta. Po. Dhe kjo mua m'pëlqeu. Edhe unë këtë ide kam, do të shërbej vendit tim sa të jetë jeta. Dhe kam një xhelozi, nuk mund të shikoj vendin tim më mbrapa se vendet e tjera. Kjo mua më bën që mos t'jem i qet në asnjë moment. Mendon Shqipërin në... dua ta shikoj konkurrente Bukur. Dhe mund t'jen me vendet e tjera. Kjo të bën në fakt, kjo të bën pak të veçantë nga artistët e tjerë. Në fakt nuk je i vetmi në këtë, si themi, skalion që lufton për këtë, si themi, për këtë prestigj të vendit. Përveç jush është dhe një piktor, do të thosha goxha me emër. Avni Delvina. E vërtet. Mos është ai? Po, edhe Niko Valles. Janë disa emra, janë disa emra që vërtet. Janë shumë të tjerë, shumë të tjerë. Arjan Kalari, nuk më zgabojnë në Toskana. Arjani bën një sakrificë. Ai bën një mrekulli dhe në një qytet cilin unë kam pasur fatin ta shoh nga afër, një qytet historik, Volterra, i mrekullueshëm do të thosha. Edhe i mermerit dhe i alabastrit. Po ne duhet ndihemi xheloz, atë duhet ndihet xheloz që këta artistë kaq të vlefshëm, kaq të dobishëm, kaq të talentuar i ka marr vende të tilla siç është Italia, Franca. Ka edhe artistë të tjerë për te, ë. Mendoj kemi dhe brenda vendit tonë dhe jashtë vendit, po, që janë shpërndar, por ka ardhur koha që dhe drejtuesit me zemër të hapur të jenë vizionar, siç shikoj dhe disa shenja, ti marrin mas vetes ka, sepse do të krijojnë mrekullira. Janë ideator të mirë, apo do të thoja jemi ideator të mirë dhe me kostot ulët. Për ta vazhduar mendimin që e lash pak për gjysëm, se po e trajtojmë si një bashkëbisedim. Mendonë që cilësit madhore të njerëzve të veçantë përbëjnë në një farë mënyrë madhështinë e vërtet kombit. Edhe në fakt ky vend është quajtur për njerëz me cilësira madhore, duke referuar historisë, ëh? Sigurisht, siç e tham dhe më parë, sigurisht që është shumë e saktë. Siç e tham, idet udhëheqin universin, jo aq më kombin që është pjesë e universit. Universi është një dimension pa limit. Ju po punoni fort në këtë drejtim. Të paktën ekspozita juaj me firmëtarët e pavarësisë dëshmoi këtë. Pra ju sollët disa cilësi madhore të atyre njerëzve të cilët punuan për, si themi, që Shqipëria të ishte e pavarur. E kështu me radhë mund të ketë dash të shumtë ata të cilët veprojnë si ju. Ka shumë, do thoja, jo vetëm në artë, në fushën e artit, por dhe në fusha të tjera, edhe në fusha të cilët mendoj duhet t'i respektojmë dhe t'i evidentojmë. Në të gjitha fushat ka, nuk janë shumë, po ka. Por këta pak që mund të jenë, duhet të dimë t'i trajtojmë siç trajtojmë një fëmijë. Me këta intelektual të mirëfillt, artist mirëfillt, apo njerëz të fushave të tjera, të shkencës e tjerë, sociologjisë, nuk e di se çfarë, duhet të dimë t'i trajtojmë. Kemi nevojë për mendje të ndritura. Është vërtet. Një komb që të eci përpara ka nevojë për mendje të ndritura. Mendje të thash, duhet të jenë në drejtim në udhëheqje të gjithçkaje. Dhe arti janë ato që japin ide. Sigurisht. Dhe arti i vërtetë i paraprin kohës arbenorin apo jo? Sigurisht, në mënyrë të padiskutueshme, në mënyrë të padiskutueshme. Sa artistët shqiptar kanë ndikuar në emancipimin e shoqërisë deri më sot? Artistët i shqiptar, ju personalisht, sigurisht që kanë ndihmuar në të gjitha fushat e artit, kanë ndihmuar, janë përpjekur në të gjitha kohërat. Dhe mendoj që kemi shembuj shumë të mirë që nga periudhat jo mesjetare, por që në periudhat e më të hershme, ku shikojmë që arti dhe artistët me të vërtet kanë bërë vlera të jashtëzakonshme dhe këto kanë ndikuar dhe ndikojnë vazhdimisht, sepse vlerat e artit mendoj që janë të gjithkohshme, nuk i përkasin një periudhe të caktuar. Ne kemi për shembull dhe
muzeumet ku ekspozohen këto vlera të skaluarës dhe të sotshmes. Po nuk janë shumë të frekuentuara, si shpjegohet? A, duhet t'i bëjmë prapë këtu hynë mendjet njerëzore, t'i bëjmë ne që të frekuentohen. Me fjalë, duhet ne të lëvizim mendja e njerëzore, duhet t'i bëj ato, duhet gjejmë pse. Dhe si ato pse nuk janë të frekuentuara, pse janë dhe si duhet bëhen më tepër të frekuentuara. Po ja. Me fjalë, mendja njerëzore, atë që tha më parë, hyn kudo, në çdo qelizë të jetës, në çdo hap të jetës. Po çfarë alternativa ofron për shembull Arben Morina? Ju her pasere i përcillni ato në rrjetet sociale. Ju është dhënë një mundësi televizive dhe radiofonike për t'i treguar. Kjo është një mundësi për t'i treguar, po mundësia tjetër është që ne të jemi pjesë e së tërës, ne ideatorët. Jo vetëm në këtë mundësi që të falenderoj me shpirt në këtë mundësi që na jep dhe na jepni në përgjithësi, por të jemi pjesë e së tërës dhe në politikë bërjen, që mund duket çudi, po dhe kjo është pjesë e politikës. Idet që ne japim për një muze, idet që mund t'japim për kulturën, në Ministrinë e Kulturës, më lartë se aq, në për turizmin, për ekosistemin, ekoturizmin, apo për... janë shumë e shumë... Mua më lindë një ide, për shumull, turizmi ekologjik, është i pa digjuar këtu, por unë e kam shumë të qartë se që është këtë turizm ekologjik. Dhe unë këtë dua ta vër në jetë në kaninën time, çdo njeri ta vër në jetë në vendin e tij të origjinës, bëhet Shqipëria. Janë dhe shumë gjëra të tjera që ndikojnë në jetën dhe në zhvillimin e shoqërisë tonë. Janë shumë, por arti luan një nga rolet më të rëndësishme, sepse është pjesa, do të thoja, ndër pjesët më të rëndësishme të kulturës. Para shumë artistë mund ta shohim edhe si Zoti krijues, ha? Që ka krijuar gjithë këto të mira. Por ai sado është krijues, artisti gjithmonë është modest sepse ai mbetet gjithmonë pas veprës së tij, i sheh duar të asaj që ka realizuar, mbetet i padukshëm. Mirë deri këtu. Po si mund të jetë artisti dhe të bëhet një zë e rëndësishëm? Këto do ta zbulojmë pas pak. Ben Morina do të qëndrojmë përsëri, është hapësira publicitare, kthehemi pas pak. Përsëri pas hapësirës publicitare, kemi një temë shumë interesante sepse po flasim për artin, se sa arti influencon, sa artistët pra krijuesit influencojnë në emancipimin e një shoqërie, jo vetëm me veprat e tyre, ëh, por edhe jo thjesht me ato çfarë krijon, por edhe me veprimet e tyre të mira. Dhe një, do të thosha, një shembull i tillë, një shembull konkret pozitiv është edhe Arben Morina, piktor shumë i njohur jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë kufijve të Shqipërisë. Madje Devoxi, si të thosha, një nga pjestarët e grupit të regjis që mbulon audion, do shta nga që a i dhe vetë është artist, sepse në profesionin e ti është producent muzikor, ka gjetur një shprej shumë të goditur për artistët. The Vox, më gacmove pak më përpara, po dua që ta bëjmë të ditur edhe për publikun që në ndjek. Po, pa tjetër. Do më thënë, artisti në komunikimin me njerëzit, në komunikimin e përditshëm, normalisht që është shumë i qetë. Tu më thëmë vërejet që artistët përgjithsisht janë të qetë. Ja ti vendosi kufje dhe Arben Morina që t'japi dhe një shpjegim më pas. Pa tjetër. Do më thëmë, vërejet që artistët përgjithsisht janë shumë të qetë në komunikimin barë për balë me njerëzit. Po. Dhe të gjitha ato problemet, shqetsimet, apo qofte dhe gëzimet, momentet e gëzueshme, i paraqesin në përmjet veprave artistike që ata prodhojnë. Normalisht, unë besoj se kjo ndikon më tepër te njerëzit që artistët gjithmonë t'i japin atë pjesën e shqetësimeve apo problemeve apo gëzimeve të pjesës artistike. Për arsye se kjo ka të bëjë sikë edhe me atë pjesën e trurit të pandërgjeshme, ndonëse unë e lidh me këtë pjesë, sepse aty ngelen dhe fiksohen gjërat përjetësisht.
te kjo pjesë. Dhe dashur pa dashur në momentet caktuara, pavarësisht se ne me mendje, me sy, realisht kur jemi zgjuar nuk i shohim, por na ngelen në atë subkonsciencën tonë. Dhe në momentet caktuara të jetës sonë pastaj, duke u kapur te këto pjesë që pa dashje ne i kemi thithur, pavarësisht se nuk e dim që i kemi thithur, i reflektojmë edhe i pasqyrojmë në jetën tonë në momentet caktuara kur na duan. Mm-hmm. Kjo është ideja. Mirë, më pëlqeu. Si të dukë, je dakord të... Shumë. Arben Molina? Shumë dakord, është mëse sakt ajo që u tha, faleminderit. Mm-hmm. Një zbërthim shumë i bukur. Po shojmë pak realitetin se si paraqitet? Tulemi me këmët në tokë. Tulemi pak me këmët në tokë, sepse deri tani jemi duke fluturuar me mendimet mira, pozitive, me shpresën. Deri tani jemi duke vallëzuar me shpresën. Jo, duke fluturuar. Por çfarë ofron realiteti? Po, mendoj që këto ide duhen bërë konkrete dhe fjalët duhen kthyer në vepra. Jo nga ne, po është mesazhi. Mirë, shohim tani veprat në thonjza. Që ne i shojmë në realitetin tonë të përndiqëm. Është Besmir Metani me syrin e ti vëzhgues që na sjell diçka nga realiteti. Besi, përshëndetje. Mirëmëngjes Eva, mirëmëngjes edhe për zotin Morina, edhe për gjithë teleshikuesit tan. Neve jemi në fakt në një nga pikat dikur më të bukura do doja të thojë të kryeqytetit, sepse Kopshti Botanik ka qenë një ndër vendet më parajs në kryeqytet për shkak të gjithë llojeve të bimëve që neve gjenim dikur në këtë vend. Sot përveç se është bërë një ndryshim për shkak se rruga e re ka ardhur mbi lartësinë e këtij kopshti, siç po shikoni edhe nga pamjet mur rrethues, tashmë është vetëm kjo ngritje e lartë e autostradës, kujdes operatorit të lutem se është shumë e rrezikshme. Ndërkohë që siç po shikoni dhe bimësia në këtë kopsht është edhe të lë për dëshiruar. Është zero, kanë humbur të gjitha vendet më të bukura, siç shikoni barishtet e qija mbulojnë të gjithë territorin, vende po shoh që po sistemonin dikush pak më parë po punonte. Janë duke hequr gura dhe gjithçka tjetër, mesa duket ndoshta edhe ndrimi i qeverive ka sjellë ndrim të drejtorisë në këtë rast, ndoshta janë duke marr masat e duhura. Pra ka humbur si të themi sensi, ëh. Po, ja të shikojmë dhe krahun tjetër. Ka humbur, domethënë ja do themi e këtij kopshti. Kopshti botanik me pak fjalë. Të shikojmë pak edhe krahun tjetër Eva të këtij kopshti ku duket sikur ka një lloj bimësie të caktuar, duket, ëh, janë këto lulet që në Tiranë dikur i shikoni me shumë ngjyrë, lule vjollca, lule dele, po këto kjo është. Shoh një terren të përdhunuar nëse do të përdorja këtë shprehje. Nuk si shpjegohet? Do të mundet të shikojmë nga operatori sepse edhe këto kemi edhe limitet aktuale. Për çfarë po punohet aty apo është thjesht e dëmtuar, është lënë ashtu? Dikush pak më parë po punonte tokën Eva në krahun ton të djathtë, po shko punonte ato tip brezare që janë të krijuara aty në tokë, ndoshta që dikur neve i mbajmë mend që kanë qenë të mbjellura me lloj-lloj bimësisht mrekullueshme, kurse sot nuk ka asnjë gjë në to. Ka pra vetëm bark të keq, absolutisht asnjë gjë. Më kujtohet që është një ndër vendet më të bukura që çiftet zakonisht në këto periudha zgjedhin për të bërë fotografitë e dasmave, por që aktualisht nuk gjen gjë. Ky kopsht është lënë harres. Po jo vetëm ky kopsht, besi, kam përshtypjen se po të futemi në thellësitë e liçenit zbulojmë goxha dëmtime për sa i takon dikur atyre veprave që po edhe tek mos shkojmë pastaj më shumë tek zona ku mbahen kafshët, sepse atje gjen vetëm pula kot e fundit, si pjesë. Domethënë kopshti zoologjik është kthyer në një kotec, ëh? Në një kotec pula, se fakt fjalë edhe një aromë tejet të pakëndshme, më kujtohet që këto kanë qenë pika që neve në fundjavë kur ishim të vegjël, gjithmonë na çonin apo jo. Pra, teatri kukullave, kopshti botanik, apo kopshti zoologjik, kanë qenë disa zona të mrekullueshme që ti mund të argëtohesh. Po sot çfarë do shohësh? Kemë një masiv gurash diku aty që mesa duket për shkak të rregullimeve janë duke u lëvizur. Kemi bar pafund që ndoshta është i rrezikshëm për njerëz që vizitojnë në kohën e verës për shkak të gjarprimeve, ku diun çfarë krijesa shtira mund të ekzistojnë. Po nga ana tjetër kemi edhe një pikë tjetër që ka qenë shumë e bukur në kohën e para disa viteve, që është amfiteatri për cilën Manjola bashkë me Regjinë. Ne jemi rritur me atë, jemi rritur me amfiteatrin. Ja ku paraqitet. Më kujtohen të gjitha aktivitetet që bëni me gjimnazhet dikur, e përdornin për çfarë do lloj arsye, sepse si thua ishte një vend në natyrë, një vend që mund të bëhesh faqe, që ka pasur një akustik të mrekullueshme për të kënduar edhe për të folur live pa nevojën e boksëve. Është masakruar besi, po e shohim tani nga
si themi fotoja që po paraqet regjia në këto momente, është masakruar. Kam përshtypjen duhet kënë përdorur vare për t'i shkatruar. Po nuk e kuptoj motivin, sinqerisht. Në një shkarkes emocionale, psikologjike, a, me një motiv të caktuar, unë nuk e di. Ndo shta, Besi, unë të falenderoj për Eva, të gjithë të... Eva, ja vetëm një moment të regojmë pak raun tjetër të Këpshit Botanik, me qëse tani kemi pak mundësi për të shkuar diku më tutje. Pra kjo është zona tjetë, si shikoni rruga e re, ka prej edhe rrugët e brëndshme të Këpshit Botanik, rrugët të cilat çakulloje dhe bëje shëtitje të bukura. Këto janë bimës, kjo është bimësia që ka aktualisht. Dhe më thënë, disa loje palmash, lulet pemët e manjolës, ndërkohë që bimë lulet delesh me ngjyra të ndryshme që kemi atje diku për tokë, dhe barishte shkurre pa fund. Kjo është bimësia e sot me Këpshit Botanik shkurre. Mirë, Besi, unë të falenderoj për këtë panoramim që i bëre në fakt i realitetit të shëmtuar, do të thosha. Madje, nuk e di, Ben Morina, mendoj se do të ishte e vlefshme një telefonat me një sociolog për të shpjeguar këto lloj pasoje, nga se vjen, pse ne paraqitemi kaq të ashpër në drejtim të ruajtjes së vlerave të disa objekteve që në fund të fundit janë kështu të pafajshme, ato thjesht zbukurojnë, thjesht krijojnë ambiente të rehatshme, të këndshme për syrin. Mbase mendoj që ka ardhur koha që ligjet të jenë të më rigoroze, të përcaktuara sakt dhe të zbatueshme. Fillon gjithçka me këtë, sepse nëse një njeri është i çedukuar, duhet edukuar. Po edukata më e mirë mendoj se do të vinë nëpërmjet ligjeve. Me fjalë duhet ushtruar pak diktat. Dhe vendet më të fuqishme demokratike janë vendet që kanë diktaturën më të fortë kur ti shkel ligjin. Qoftë edhe një ngritje e zërit, qoftë edhe hedhje e plerave, qoftë edhe një muzikë, qoftë edhe gjithçka tjetër. Po të shikosh, ne nuk kemi dhe sistemin e mirëmbajtjes e kemi për tokë. E di çfarë më bën përshtypje që në përgjithësi drejtësia, ligjet funksionojnë për krime të rënda për shembull, ë? Absolutisht nuk funksionojnë as për krime të rënda. Gjithsesi, edhe çështja e pronës është një krim i rëndë. As e diskutoj. Po gjithsesi, pak të flitet, edhe në media janë në fokusin kryesor. Kur vjen puna për këto, si them, edhe kjo një lloj krimi është, ë? Krimi pronës publike. Është krim, edhe kjo është krimi pronës publike, po nuk merret njerëj, konsiderohet si një veprim banal. Po, si shpjegohet? Absolutisht veprim. Neglizhencë totale do të thosha ngane. Mendoj se shtetit. Bota apo atomi formohet nga grimcat. Dhe këto janë grimcat të së tërës. Ne nëse do lëm grimcat e tëra do jetë e shpërbërë. Kështu që duhet të merremi me gjithçka, edhe një trotuar. Nëse do ta kurojmë deri në fund, nëse do bëjmë një punë, ta bëjmë deri në fund. Më kujtohet bëm në rrugën aq bukur të shkollës baletit pranë shtëpisë time dhe ju them atyre drejtuesve, inxhinierëve që drejtonin punimet, ju them, "Ore, po hapni kanalet dhe po vinin rrjetin e elektrikut." Të gjitur me pemën. Insistojmë i fjalë të ketë ligjet forta dhe të kontrollohen njerëzit, të kontrollohen punët. Atëre, të dy së bashku vendosi kufjet, do dëgjojmë mendimin e sociologut profesor doktor Zydi Dervishi, shumë i njohur, i cili do t'na tregoj sipas studimeve, analizës së tij që ai shpeshherë merret me problemet e shoqërisë, do t'na shpjegoj që pse ndodh kjo, pse kemi këtë mani të shkatrimit të vlerave. Përshëndetje zoti Zydi. Përshëndetje. Përshëndetje profesor, faleminderit që pranove të japësh një mendim profesional, meqense ju merreni me këto probleme. Unë ju uroj për këtë emision, është shumë i rëndësishëm për mua të tregosh respekt për rënjët në çdo fushë. Është gjë shumë fisnike dhe përgatit të ardhmen. Naturisht, ka një furishë katruse ndër shqiptarët. Mua më intereson të gjejmë rënjët, pse ndodh kjo gjë. Pikërisht, profesor, pse kemi këtë mani shkatrimi? Lidhet me, është diçka pasoj psikologjike, emocionale, një ndjenjë hakmarje, po pse kundra objekteve? Unë ndonjëherë mendoj, më fal profesor, sinqerisht më erdhi mendimi duke komunikuar me Ben Morin, thash, po një njeri nëse ka një problem të tillë, po leti bjerë murit me kokë. Po çfarë ka ai amfiteatër i keq trajtuar në atë mënyrë, kaq barbarisht? Ndodh që prirjet në zhvillimin e kulturës, siç kanë përcaktuar sociologë shumë të shquar, ndryshojnë hakun kohor të 2-3 shekujve. Këto prirje është shumë vështirë të modifikosh televizorësh. Shqipëria, është populli shqiptar për disa shekuj, për shumë shekuj,
objektet publike i ka parë si objektet të ndërtuara nga strukturat të regjimit pushtimit. Dhe ka pas një farë ftohtësie me to. Kur është luftuar kundër pushtuesve, është luftuar edhe kundër objekteve. Kjo psikologji është e njohur në shumë popull të botës. E dyta, shqiptarët, duke qenë se punët publike kanë parë gjithmonë si punë të lidhur me struktura të huaja, me si dhe shpesh janë konfliktuar, nuk kanë qenë dhe nuk janë aq të vëmendshëm për t'i bërë me cilësi, me cilësinë e duhur. Ndryshe punojnë për shtëpinë e tyre, tazëm një mur, një trotuar, një rregullim kopshti dhe ndryshe për punët publike. Ende nuk është hequr nga mendësia, nga subkonsciencia e shqiptarëve fakti që prona publike nuk është pronë e askujt, është pronë e përbashkët dhe i vlen më shumë qytetarëve të një komuniteti, po them një qyteti të një komune kështu me radhë. Edhe kjo nuk është kapërsyer, pra shikoti gjë e huaj. E treta, ne shqiptarët përgjithsisht jemi më emocional se ç'duhet, nuk kemi shumë vizion. Punët publike organizohen, realizohen për të shërbyer një komunitet, një bashkësi e njerëzish ose një bashkësi shumë të gjerë njerëzish, të thënë se janë objektet në kryeqytet që shërbejnë jo vetëm banorëve të kryeqytetit, por gjithë banorëve të Shqipërisë. Edhe më gjerë, janë objekte që ndërtohen për afate shumë të gjata kohore. Dhe për këtë duhet menduar shumë. Qofse ka një shprehje të popullit që thotë matë 7 herë prit një herë, tu duhet matë 700 herë për të prerë një herë. Shpesh ne, duke qenë të vrullshëm, i ndërtojmë me nxitim, pa vizionin e duhur, detyrohemi t'i prishim. Qofse një objekt kulturor, një objekt arkitektonik, kujtesa arkitektonike është shumë e rëndësishme për një popull, një objekt arkitektonik konceptohet, gabimisht në fillim, përgojohet, është më lehtë të shkatërrosh atë. Qofse një objekt i tillë. Çfarë sugjeroni? Çfarë alternativa sugjeroni, profesor? Si do të ishte mirë? Natyrisht është vështirë pak të shkulli shpejt të rënjë historike në mendësitë e shqiptarëve, por është shumë e nevojshme që strukturat shtetërore përkatëse të funksionojnë me kapacitet të plotë, jo vetëm në projektimin e objekteve të reja, por dhe në mirëmbajtjen dhe në rrugën e atyre ekzistuese. Profesor, mund të them që ndoshta edhe vetë shtetit flas në përgjithësi për fajsuesit, qeveritë që ndrohen her pas here në gjithë këto 23 vjet, e kanë humbur, si të themi, cilësinë e mendjes në një farë mënyre? Ndoshta se them cilësinë e mendjes sepse punët e tyre i vjen shumë mirë. I projektojnë shumë mirë. Cilësinë e mendjes në kuptim në përsa i takon ndërgjegjes që lidhet me vetë, si themi, detyrimet që ata kanë në punën, në përgjegjësinë që kanë marr, apo jo, në këtë. Është e nevojshme që të kuptojmë një gjë. Çdo strukturë qeveritare është e përkohshme. Partit ndrohen në pushtet, kjo është një rregull i demokracisë, një rregull i mirë, nuk është rregull i keq. Por ky lëndrimi është bërë pak a shumë ka marrë trajtën e asaj garderobës stinës sezonale, ëh, në një farë mënyrë. Por problemi është që duhet të jenë vizionar, sepse pikërisht. Nëse i flakin rrobat e dimrit, dimri vjen prapë. Pikërisht. Duhet të jenë të vëmendshëm. Çdo qeveri duhet të funksionojë me këtë mënyrë. Duhet të ketë vizion shumë të avancuar, edhe duhet punoj që atë segment të shkurtër të realizimit të projekteve në dobi të popullit, të kujtesa arkitektonike, të objekteve të realizohet sa më me cilësi. Pra vizioni të jetë shumë i gjerë, shumë afatgjatë, ndërsa realizimet të jenë sa më cilësore, por në segment kohor të shkurtër. Të zëmë, unë kam parasysh arkitekturën italiane. Arkitekt italian e arkitekt më të mirë në botë, kam dërtuar gjithë botën. Janë të mrekullueshëm shumë. Po të vëshre, shumicët dërmuse e objekteve të ndërtuar, të projektuar nga arkitekt italian në vitet 30 dhe pak në kohën e luftës, janë objekte të cilat nuk janë përfunduara. Pra ato ka nisur, projekti është i plot, por është bërë vetëm një segment, ai segment që është bërë shumë i mirë. Është bërë shumë i mirë. Por pjesa tjetër që vazhdon, pra ato kishin vizionin e gjëra për ta vazhduar ndërtimin e qytetit, ndërkohë punonin me cilësi një segment. Kjo duhet punojnë gjitha qeveri. E kuptoj. Çdo qeveri ka një segment kohor maksimal 8 vjet. Mendon se kjo vetdije mund të arrihet, profesor? Pra ka shpresë që të arrihet një vetdije nga shteti, nga vetë shteti dhe pastaj të zbresin në nivelet më të ulta. Unë mendoj deri tek njeriu i thjesht. Unë mendoj që
roli i shtetit në këtë mes është shumë i rëndësishëm. E para duhet formuluar sakt ligjet, jenë të tila që t'jenë t'imponushme për çdo strukturë që funksionon, dhe dyta, këto ligje, hapas hapi, do të ndikojnë, që njëzit të vetë disohen. Procesi vetëdijësimit nuk është shumë i shpejtë, është disi më i vonuar, por është e rëndësishme të hyjmë në këtë rrugë. Mirë, profesor. Ka shumë vlera të cilat ne po i shpërbëjmë. Po i shpërbëjmë. Natyrisht, parkitet pa të amfiteatrin e parkun e Tiranës. Unë me kënaqësi them që ai mund të riparohet shpejt. Amfiteatri, ja e paraqisim edhe një herë. Ju lutem regjia, i them i bëjmë e dije në këto momente, Manjola Hasa, redaktores, paraqisni edhe njëherë, ju lutem, fotografinë e amfiteatrit që paraqitet në një gjendje të mjerueshme. Më thon, aty nuk e di, sikur jam kurioze të di sa kohë i është dashur për ta shkatëruar. Mund të ketë qenë një dorë, disa duar, nuk e di, por di që efektet janë të egzageruara. Ja, profesor. Po, qartë, ky objekt mund të riparohet shumë thjesht, nuk ka kosto të lartë ta riparosh. Është një objekt interesant, shumë i mirë, siç e përshkruat dhe ju. Unë kam bine për një tjetër më të thellë akoma. Po. Në Durrës, një qytetet më interesant, më të rëndësishëm, me shumë objekte arkeologjike. Janë bërë ndërtime mbi këto objekte. Unë do mendoja si qeveri ose si bashki, do ishën të akord kje epja tokën pa para ndërtuzve, vetëm ata mos ndërtonin mbi këto objekte, o ndërtonin jashtë tyre objekteve dhe para e tokët të epe falas fare, të ishë leveldi shteti. Nëse do zbuloshin gjitha objekte arkeologjike të Durrësit, nuk kam bindje të plot që banor të Durrësit do jetonin vetëm me parat e vizitorve të huaj që do vinin për t'i parë këto objekte. Janë një rëndësie të veçantë. Unë di dhimbje që ata u barrosën në themelet e godinave të larta. E vërtet, profesor. Dhe kjo është dhimbje e madhe, Shumë e dhimbshme është. Kurse këto objekt mund të riparohet dhe duhet të riparohet, mendoj unë, me kosto është shumë të lartë. Ne e bëm punën tonë, profesor, me pamjet që përcollëm dhe ju me mendimet sigurisht që dhat duke ndjekur pikërisht këto pamje që ne ofruam. Unë të falenderoj profesor, të uroj një ditë të mbar. Faleminderit, ju uroj për emisionin. Arben Morina, artist që shikon këto pamje, e dëgjove edhe sociologun? Po, dhe jam plotësisht dakord nga profesori që shumë nga ato që tha ishin mendimet vyra përputhen me shumë nga diskutimet që ne po bëjmë dhe këtu. Por unë jam për këte, siç dhe profesori e theksoj, për ligjin dhe tha, kjo është dhe çështje kohë, se s'mund t'i bësh me një shpejtësi për një popull të çmësuar. Unë mendoj se këto bëhen edhe me pak, me diktat më të fort. Me fjalë duhet gjejmë mekanizmin se si t'i përshpejtojmë gjërat. Jo të mbetemi në atë që të bijem viktim e diçkaje, por duhet të jemi më të fuqishëm, të lëvizim mendjet dhe gjithçka të aktivizojmë për të përshpejtuar gjërat. Pra, duhet të aktivizuar gjithë komunitetin, gjithë shoqëria civile. Dhe ne të arrim çik dhe kohën, të arrim dhe vendet e tjera që na rrethojnë. Mendo se premisat janë? Unë shikoj anën pozitive të gjërave. Dhe në atë që profesori tha, apo që ne po diskutojmë, ne doja të diskutoja në çik dhe për këtë dizajnin urban, që është një shkencë në vete që duhet të jemi shumë të vëmendshëm, që shikohet me fjalë ky dizajni urban si një projekt në përmjet të cilit realizohet dialogu mes qytetarit dhe ambientit, apo komunitetit dhe qytetit. Si për stonon ky dialog, kam përshtypjen? Nuk është puna që stonon apo nuk si stonon, manj. Por ne duhet ta fusim dhe në rrugë shkencore dhe artistike gjithçka. Duhet dhe mbi baza të shëndosha ligjore. Pra duhet shumë punë. Por nëse do të flasim për këtë dizajnin, ndoshta kjo le të mbetet një temë tjetër për ta diskutuar. Është e lidhur pikërisht me këtë
pikrisht me atë që tham me kopshit zoologjik, pikrisht me fasadat e ndërtesave, me lyerjen, pikrisht me rrugët, pikrisht me atë park të bukur që ishte shumë i bukur në qendër Tiranës, ajo grop me atë oazë, shumë e bukur që dhe profesori i vuri theksin, italiani filloi me arkitekturën e tij të bukur. Italianët janë arkitektët, por janë artistët e mëdhenj të botës, kanë lindur me artin. Italianët gjithë në përgjithësi kur lindin me artin. E kuptoj Arben Morina, po nuk kemi kohë për të vazhduar. Ndoshta italianët i respektojnë vlerat e tyre dhe vetdijen e kanë. Jo, profesori e mori si një pikë referimi. Ne kemi një fatkeqësi të madhe dhe më duhet që ta mbyllim emisionin me një defekt. Ne kemi një fatkeqësi sepse vetdijen e ndryshojmë në bazë të gjendjeve mendore. Mirë, e mbyllim këtu Mëngjes Ekspres, do të rishihemi përsëri nesër. Mirupafsh. Faleminderit.